të torturës, si dhe qendra për promovimin e të drejtave të grave. Fushata synon që të rrisë ndërgjegjësimin dhe të nxjisë veprime për t'i dhënë fund dhunës ndaj grave dhe vajzave, jo vetëm në Kosovë, por në mbar botën. Të nderuar kolegë deputet, 2 ditë para shënimit të ditës ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj gruas, 25 nëntorit në Kosovë u shënua edhe një viktimë e tillë, Sevdije Berisha u vra mizorisht më së pat nga bashkëshorti i saj. Rasti Diana Kastratit, i Zejnepe Bityqit dhe së fundmi i gruas nga Peja Sevdije Berisha e dëshmojnë për shkallëzimin e dhunës ndaj gruas në Kosovë. Në të gjitha këto raste, këto gra e kanë raportuar dhunën, por institucionet nuk kanë arritur që të reagojnë mjaftueshëm. Raste si ky i fundit na detyrojnë që të reagojmë fuqishëm dhe të kërkojmë nga të gjitha institucionet që të merren seriozisht me dhunën dhe vrasjet që po bëhen ndaj grave, dukuri kjo e cila kohëve të fundit ka tendencë në rritje. Prandaj bëjmë thirrje që organet e drejtësisë të reagojnë sa më shpejt në hetimin dhe zbardhjen e këtyre rasteve dhe kryesit e dhunës dhe vrasit të ndëshkohen me dënimin e merituar. Të nderuar kolegë deputet, përtej kësaj, këtë fushat dua që t'ua dedikojmë edhe grave dhe vajzave si dhe burrave që padrejtësisht janë stigmatizuar dhe pajsuar për dhunën seksuale të ushtruar ndaj tyre. Ato ishin të pafuqishme në këtë kohë për të mbrojtur dhe trupi tyre u shfrytëzua si betejë luftës dhe si krimi më i rënd i luftës, duke i lënë ato të pazëshme dhe duke bardhë me vete sekrete të cilat nuk mund të ndaheshin as me familjarët e tyre. Kjo heshtje e viktimave të dhunës seksuale të luftës favorizonte mosndëshkimin dhe plakoste edhe më tej stigmatizimin ndaj tyre, por edhe ndaj familjeve të tyre. Prandaj, pas një përkujdesje të gjatë që këto gra kanë marrë nga shoqatat e grave, dua edhe një herë që në emër të grave deputetet i përgëzoj institucionet që kanë arritur të realizojnë përkujdesje dhe vëmendje ndaj kësaj plagë të luftës, siç janë të mbijetuarat nga dhuna seksuale e luftës. Në emër të grupit të grave të organizatave jo qeveritare, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarave të torturës dhe Qendra për promovimin e të drejtave të grave, dua që edhe një herë të bëj thirrje që ato të pranohen nga shoqëria pa u paragjykuar e stigmatizuar, pasi ato tani më kanë përkujdesjen e shtetit dhe kjo ju mundson që sa më shpejt të gëzojnë beneficionet që ua garanton ligji. Ftoj institucionet e vendit, shoqërinë kosovare, familjarët që t'i përkrahin këto gra dhe vajza në mënyrë që të kenë kurajon që të aplikojnë pranë komisionit qeveritar për njohjen e statusit të tyre dhe të mos stigmatizohen e paragjykohen për një krim të luftës për të cilin këto nuk ishin fajtore. Këto gra, vajza dhe nëna meritojnë përkrahjen dhe respektin e shoqërisë kosovare, pasi që janë vetë simbol i mbijetesës, qëndresës dhe lirisë të cilën ne sot gëzojmë. Prandaj, nën motëm të mos e lëm askënd prapa, ndal dhunës ndaj grave dhe vajzave, dua të përgëzoj qeverinë e Kosovës që këtë kategori të luftës do e trajtoj sikurse edhe të gjitha grupet tjera të dalura nga lufta. Faleminderit. Faleminderit. Tani po futemi në seancën plenare të filluar me 23 dhe 24 nëntor 2017. Të nderuar deputet, zonja deputete, i nderuar kryeministër, të nderuar ministra, zëvendës ministra, zëvendës kryeministër, nëse ka s'pas ka po m'duket, vazhdojmë punimet e seancës plenare të Kuvendit Republikës e Kosovës, filluar me 23 dhe 24 nëntor. Në salë janë 81 deputet, që do të thotë janë plotësuar kushtet për punë, pra vazhdojmë me pikën e tretë që është miratimi i procesverbaleve nga seancat e mëpashme. Pyes nëse keni vërejtjen e procesverbalet nga seancat e mbajtura me 25, 26 dhe 31 tetor 2017. Nuk ka vërejtje, konstatoj se Kuvendi miratoi procesverbalet e seancave plenare të mbajtura me 25, 26 dhe 31 tetor 2017. Zoti Petrović, keni vërejtje? Zoti Petrović ka kërku fjalën, po ne e votum tash, po hajde. Pa ja sam se javio pre nego što ste glasali, nego niste vidjeli.
Jel mogu? Zahvaljujem se predsjedavajući, uvaženi premijeru, članovi vlade, uvaženi narodni poslanici. Želeo sam još jednom da skrenem pažnju, naime na sednici Skupštine Kosova održanoj 10. septembra ove godine ukazao sam na kršenje Ustava člana 78 o izboru članova Komisije o pravima i interesima zajednice. Naime, tada je konstatovano da je moje tumačenje u redu, da će se na narodnoj sednici to rešiti tako što će u komisiji biti i član ispred srpske zajednice, jer Komisija za interese zajednice broji 4 predstavnika iz srpske zajednice, ne iz političkih stranaka, s obzirom da ova sadašnja garnitura ima 2 političke stranke koje dolaze iz srpske zajednice, tako da oba predstavnika treba da budu uključeni u rad komisije, tako da od 4 člana 1 član treba da bude iz druge političke opcije koja dolazi iz srpske zajednice. Naime, ono što je situacija danas, da do dan danas to nije regulisano, iako Ustav jasno nalaže da to bude regulisano, i pored toga što smo na toj sednici se dogovorili da će se to regulisati, tražimo od ovog parlamenta da poštuje Ustav i da reguliše članove Komisije o pravima i interesima zajednice, jer u suprotnom ja ovu komisiju koja je sada u ovom sastavu smatram nelegitimnom i ništavnom, i sve one odluke koje dolaze iz te komisije smatraću ništavnom. Tako još jednom želim da parlamentu skrenem pažnju da ću da se obratim i međunarodnim institucijama i još jednom da vam kažem, dokle god se ne bude rešilo ovo pitanje, moje učešće na sednicama biće do daljnjeg. Još jednom kažem da ovo je Ustav, ovo nije dobra volja ničija. Ukoliko želite da zajednički kršite Ustav, ja ne želim da učestvujem u tome. Hvala. Faleminderit edhe pse realisht me vonesë në procedurë jeni paraqitur, është dashur që të paraqiteni më herët, por unë nuk desha të marr fjalën. Unë ju kam dëgjuar edhe më herët sa i përket kësaj çështje, mendoj që duhet të procedojmë kërkesën tonë në komisionet përkatëse dhe në kryesi dhe pastaj të shohim se si jipen orientimet ose si merret vendimi në kryesi ose në kuvend. Unë s'kam kur gjë që të shqyrtohet mundësia dhe e drejta kushtetuese e secilit deputet edhe juvja personale. Faleminderit. Vazhdoj me pikën e 4 të rënit të ditës, që është shqyrtimi i parë i projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për liritë fetare në Kosovë. Në bazë të nenit 56 të rregullorës së Kuvendit, Komisioni Funksional për të Drejtat e Njeriut, Barazi Gjinore dhe Persona të Pagjetur dhe Peticione ka shqyrtuar projekt ligjin dhe Kuvendit ka rekomanduar miratimin e tij. Ftoj kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Ramush Haradinaj, që para deputetëve të Kuvendit ta prezantoj dhe arsyetoj projekt ligjin. Zoti Haradinaj, e keni fjalën. Mirëmëngjes, nderuar deputet, nderuar kryesues. Në këtë sesion plenar të Kuvendit Republikës Kosovës, para jush paraqes projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 02-3/L VIS 31 për lirinë fetare në Kosovë. Projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 02-3/L VIS 31 për lirinë fetare në Kosovë është miratuar nga Qeveria e Kosovës në vendimin numër 0303 të datës 18/9/2017. Nevoja për nxjerrjen e këtij projekt ligji konsiston në avancimin e kornizës ligjore
e cila rregullon statusin juridik të bashkive fetare, organin kompetent për regjistrimin, gjithsesi regjistrimin e bashkive fetare në Kosovë, pozitën e tyre juridike dhe fondet e donacionet e tyre. Me ligjin në fuqi, njihen 5 bashki fetare në Kosovë, cilat përbëjnë edhe trashëgimin historike, kulturore dhe shoqërore të vendit. Këto bashki janë Bashkia Islame e Kosovës, Kisha Ortodokse Serbe, Kisha Katolike, Bashkia e Besimit Hebrej dhe Kisha Protestante, Ungjillore e Kosovës. Në projekt ligj është shtuar edhe Bashkia e Tarikateve të Kosovës, si bashki që përbën trashëgimin historike, kulturore dhe shoqërore të vendit. Për më tepër, është e rëndësishme të potencohet që ky projekt ligj është hartuar duke u bazuar në konventat ndërkombëtare si dhe opinionin e Komisionit Venedikut numër 743 thy për 2013 i miratuar në sesionin e 98 plenar. Gjithashtu, lidhur me këtë projekt ligj, propozoj që njeni 6 i projekt ligjit, në të cilën shtohet njeni 7b, regjistrimi i bashkive fetare paragrafi 2, në paragrafi 2.2 riformulohet si në vijim. Pra, me rastin e themelimit të paraqesin listën e antarëve shtetas të moshës madhore të Republikës Kosovës. Ma herët ka qenë numri 50, tani nuk është më numri, por mbetet përmbajtja. Edhe paragrafi 3, i njeni 3.12a, të fondet, pra të financimet, fshihet në tërësi. Kam derin që pa të rastin pa t'ju informoj në pikat shkurta për përmbajtjen e këtij projekt ligji dhe ju propozoj që të njëjtin ta miratoni në mënyrë që çështjet cilat rregullohen me këtë projekt ligj të vijnë soaza të kornizës ligjore adekuate. Duhet vetëm të shtoj një argument, janë 2 ligje të cilat aftësojnë ose plotësojnë kriteret e Kosovës për antarësim në UNESCO. Ky është njëri nga këto 2 ligje. Ju falemnderit. Falemnderit, zoti kryeministër. Tani ftoj kryetarin e Komisionit Funksional, zonin Duda Bale, që ta merr fjalën. Faleminderit shumë. Komisija za ljudska prava, rodnu ravnopravnost, nestala lica i peticije shodno članu 56.2 Poslovnika na sednici održanog 18.10.2017. godine razmatra je nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o verskim slobodama na Kosovu i odlučila da Skupštini dostavlja preporuku da se isti usvoji u prvom čitanju. Na osnovu člana 56 stava 2 Poslovnika funkcionalna komisija pre prvog razmatranja nacrta zakona na plenarnoj sednici nacrt zakona je prošla u načelu i dostavlja izveštaj sa preporukama. Komisija je nakon načelnog razmatranja nacrta zakona izmenama o dopuna zakona o verskim slobodama na Kosovu ocenila da isti ispunjava uslove predviđene članom 54 Poslovnika i preporučila Skupštine na njegovo načelno razmatranje. Nacrt zakona će procesuirati na plenarnoj sednici u skladu sa članom 81 i amandmanom 2 Ustava Republike Kosova. Hvala puno. Faleminderit. Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare, grupi parlamentarëve të vendosje, zoti Glau Konjufca, po më duket. Atëherë ky është një ligj shumë i rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Një ligj i tillë ka ekzistuar, por kemi të bëjmë pra me plotësimin dhe ndryshimin e tij, i cili është sjellur si propozim nga qeveria e Republikës Kosovës. Ne e dim tashmë që Kosova dhe me nenin 8 të kushtetutës së vet si shtet përcaktohet si shtet laik dhe neni 8 i kushtetutës thotë që Republika e Kosovës është shtet neutral në çështjet e besimeve fetare. Prej këtij nenit kushtetutës më pastaj rrjedhin edhe të gjitha ligjet që rregullojnë këtë fushë dhe që do të jenë patjetër në përputhje me kushtetutën, si akti më i lartë juridik me të cilin qeveriset Kosova. Mirë po, sa i përket ndryshimeve që kanë ardhur, si propozimet qeverisë për ligjin rreth të cilit po diskutojmë, desha të them disa fjalë. Këtu në arsyetimet të cilat i lexova sa i përket harmonizimit
të këtij ligji me të gjitha le të themi atë korpusin legjislativ të Bashkimit Evropian. Nuk e pash kërkon një mendim të Komisionit Venedikut, është shumë mendim i rëndësishëm që e ka dhënë për liritë fetare, për lirinë fetare në përgjithësi në për vendet e Bashkimit Evropian dhe sidomos e ka dhënë sa i përket raportit të kësaj lirie me Konventën Evropiane të drejtave të njerëzit. Siç e dini ju, Konventa Evropiane të drejtave të njerëzit është e zbatueshme në Kosovë, meqense se është në kuadër të konventave të cilat janë të përfshira në Kushtetutën e Republikës Kosovës, si korpusi i instrumentariumeve ndërkombëtare të cilat Kosova e ka obligim për mi zbatu, sepse ka marrë përgjegjësi me rastin e miratimit Kushtetutës në prill të vitit 2008, dhe njëra prej dokumenteve më të rëndësishme është edhe Konventa Evropiane e drejtave të njerëzit. Në një mendim shumë të rëndësishëm të Komisionit Venedikut për Konventën Evropiane e drejtave të njerëzit, thuhet që neni 11 i saj, i cili është nen që merret me të drejtën e asocimit dhe të drejtën e krijimit të organizatave, të drejtën e grumbullimit dhe të asocimit, duhet të interpretohet në përputhje të plot me nenin e 9 të Konventës Evropiane të drejtave të njerëzit, që është drejt për drejt merret me liritë fetare. Dhe aty thuhet që nuk mjafton e drejta e mendimit apo e drejta e thjesht e besimit, pra liria e besimit, nëse nuk është në të njëjtën kohë e manifestuar edhe e bashkëngjitur me të drejtën e organizimit të jetës fetare. Pra nëse një shtet e ndalon organizimin e jetës fetare, është njëjtë sikur ta prekte drejt për drejt lirinë e besimit, lirinë e fesë. Dhe mendoj që ky opinion i Komisionit Venedikut do të ishte përfshirë në arsyetimet e qeverisë që i ka dhënë këtu sa i përket harmonizimit të këtij ligji me dispozitat e legjislacionit të Bashkimit Evropian, pra me aki komuniter. Kështu që është shumë mirë që më në fund në Kosovë po vjen një ligj i cili po ua nje statusin juridik entiteteve fetare, pra bashkësive fetare. Mirë po një problem që na shfaqet me njëherë në fillim të ligjit ka të bëjë me faktin që nuk ekziston kurfar dallimi ligjor, të paktën unë nuk kam mujt me vrejt, ndoshta kryeministri apo ata të cilët ai le të themi i ka ngarkuar me kompetencë për këtë punë mund të na e shpjegojnë. Mirë po nuk ekziston kurfar dallimi mes këtyre 6 bashkësive fetare, të cilat ju i keni vendosur si bashkësi fetare tradicionale dhe historike, pra me karakter historik në Kosovë, të cilat kanë një kohëzgjatje të veprimtarisë në Kosovë, kanë një organizim tashmë të etabluar dhe të mirënjohur, i cili është pjesë e ekzistencës tonë shoqërore dhe historike. 5 bashkësive fetare ekzistuese, të cilat kanë qenë të parapara dhe me ligjin paraprak, i është shtuar edhe bashkësia e 6 tradicionalisht historike në Kosovë, që është bashkësia tarikateve. Mirë po, tash me këto rregullat se si të formohen bashkësitë e reja fetare në Kosovë. Nuk ka kurfar dallimi mes këtyre bashkësive tradicionale historike dhe tash këtyre bashkësive të reja të cilat do të krijohen. Atëherë ku është dallimi, po pyesën? Ku është dallimi ligjor? Nëse s'ka dallim ligjor, pse i keni dalluar në tekst? Pse ekzistojnë bashkësitë fetare tradicionalisht historike në Kosovë dhe ato të cilat kanë të drejtë të krijohen tash e tutje dhe për cilat ka dhe rregulla të përcaktuara me këtë ligj. Prej rregullave të përcaktuara e cila ka qenë më problematikja, bile kjo ka qenë edhe arsyeja pse lëvizjave të vendosje do të kishte abstenuar sa i përket këtij ligji, po të mos ndryshohej nga kryeministri, është kjo kuota e numrit për regjistrim, pra kuota prej 50 anëtarëve.
Shtetet e Bashkimit Evropian, me sa i kom lexuar ato mënyrat se si e rregullojnë këtë punë, variojnë. Kuotat që janë të nevojshme për regjistrimin e një bashkësie tre fetare. Ato variojnë, ka shtetet të cilat e kanë më të ulët se 50 numrin. Ka shtetet, shumica e shteteve kanë më të lartë se 50 numrin kuotën e nevojshme për regjistrimin e bashkësive të reja fetare. Për shembull, Hungaria e ka 100, është minimumi i nevojshëm i atyre që do të mblidhen për ta regjistruar një bashkësi tre fetare. Mirë po maksimumi në shtetet e Bashkimit Evropian është shteti i Slovakisë, për shembull, i cili e ka kuotën prej 20.000 anëtarëve, të cilët mund ta themelojnë një bashkësi tre fetare. Domethënë ka kushte më strikte dhe më konservative për krijimin e bashkësive të reja fetare. Kosova do ta shikojë me shumë vëmendje këtë dhe me shumë kujdes përpara se të vendos se cila do të jetë masa e arsyeshme, pra kuota e arsyeshme e njerëzve të nevojshëm për të themeluar një bashkësi tre fetare. Dhe është shumë mirë që kryeministri u tërhoq nga qeveria pikërisht kjo pikë, sepse kjo do të ndërlikonte gjendja aktuale në të cilën ndodhet organizimi i jetës fetare, është mjaft i ndërlikuar dhe unë mendoj që do ta komplikonte edhe më tej dhe do të paraqeste pakënaqësi të mëdha lidhur me këtë kuotë shumë të ulët dhe problematike sa i përket krijimit të bashkësive të reja fetare. E fundit që dua të them është nuk e di sa është menaxhuar mirë procedura e konsultimit të bashkësive fetare. Për shembull, nuk është mirë që Kosova të miratoj një ligj kaq të rëndësishëm dhe më pastaj të kemi reagimin e bashkësive fetare, të shprehin ato pakënaqësi pasi ne ta miratojmë këtë ligj në këtë seancë. Pra, nëse tash ne me këtë ligj, në mënyrën se si po e votojmë, atëherë nxisim një debat edhe më të madh fetar në Kosovë, unë mendoj që kjo nuk do t'i kontribonte një ambienti që ka qenë dhe një tolerancë fetare, ndërfetare në Kosovë, që ka qenë një farlloj tipari shumë i vlefshëm, karakterizues i jetës fetare në Kosovë dhe jetës tonë në përgjithësi shoqërore, që ka qenë diçka me të cilën gjithmonë jemi mburur, por edhe jemi lavdruar prej të tjerëve. Nëse kjo preket me pakujdesi në trajtim, atëherë unë mendoj që i kemi bërë dëm Republikës Kosovës. Kështu që nuk e di sa janë konsultuar deri në fund bashkësitë fetare, sepse unë kom pa për debate që debatet janë shumë të zjarta mes bashkësive fetare, edhe le të themi ato kanë pas vrejtje në drejtim të qeverisë që nuk janë konsultuar ashtu siç duhet. Kjo përgjithësi i bie edhe qeverisë të kaluar, sepse qeveria e kaluar, në kohën e qeverisë të kaluar është tërhequr ky ligj një herë, nëse po ju kujtohet, gjatë mandatit të qeverisë të kaluar. Nuk e di se qeveria e kaluar sa i ka konsultuar bashkësitë fetare për të ardhur deri te një version, siç është ky i tanishmi, sepse ky i tanishmi është përgatit edhe më herët, pra nuk është punë ekskluzive kësaj qeverie, por unë do të bëja thirrje që të kemi më shumë kujdes edhe në konsultimin e bashkësive fetare, që të mos më na ndodhin debate të padëshirueshme, të cilat na çojnë në drejtime të paduhura. Faleminderit. Zoti Aradina e ka fjalën, kryeministri. Faleminderit Glauk, edhe në mënyrë që edhe për diskutues tjerë, pastaj se kisha mujtë me pritë edhe në fund, po të kjo e kuotës ishte shumë vështirë me përcaktuar një kuotë për këtë temë. Pra, edhe nëse e bën më të madhe, prap është një farë vështirësie me gjetë cila është realja, se kish praktika të ndryshme, por fakti që s'ke fare kuotë nuk thot që gjithkush mu i regjistrohet. Pra, ekziston një procedurë caktuar mënyrat e vlerësimit peshës asaj kërkese. Besoj që deri dikun ma mirë si s'ke fare një numër caktuar se dikush më i thotë çej kam këto edhe kaq. Tani ti kije arsye me diskutu seriozitetin e kërkesës, parametra tjera.
Njëkohësisht konsultimet me bashkësitë fetare, unë e kam pas nderin me ftue në fillim Bashkinë Islame, Muftin Tërnava dhe disa kolegë, i kem bisedu plot aspekte të ligjit. Kuptohet ata kam pas një mendim se situata nuk është krejt e barabartë. Për shembull, një bashkësi është më e madhe, ka situatë tjetër kështu, por megjithatë kemi mri një dakordim, pra që është më mirë të kemi ligjin kështu si e kem se sa mos të kem fare. Kam bisedu edhe me tarikatet, pra edhe ato janë dakord në këtë perspektivë që është para pa në ligj. Kam pas rast me fol me i peshkvinë e Kosovës, jo me i peshkvin se ishte jashtë do ditë, po me zyrtar tjerë të peshkvisë, edhe me kishën ortodokse serbe në Kosovë që janë dakord të gjithë me këtë ligj. Tani, ne kemi një ligj që shumë më i vështirë me mri dakordim është ai për trashëgimin kulturore, edhe kur vjen ai do të jetë shumë më zor, po do të ishte më rëndësi që Kosova ta kalon këtë ligj për shkak se procedurat e antarësimit drejt UNESCO supon që janë të lehta herën para kësaj, edhe me këtë ligj pra ju siguroj që Bashkia Islame, ky ka qenë edhe premtimi i Muftisë edhe i kolegëve që janë dakord, edhe njëkohësisht bashkësi tjera fetare edhe ajo pra i peshkvia dhe bashkësi tjera janë dakord. Paktën publikisht kështu ma kanë thënë në takime. Faleminderit. Ndërsa te financimi, aty u thakë që qeveria nuk financon. Shkepse me pas një klauzol që të pengon, nëse në një rast saktum vlerësohet një përkrahje për çka do të qoftë. Për shembull, mund të jetë një ngjarje përbash një teme, përbash një situatë, përbash këtë kem kërku me hek se nuk është praktike mirë. Ka plot vene që shtetet kanë marrë obligime. Për shembull, kinë Kraçi, kinë vene tjera që bashkësitë fetare marrin një shumë caktuar ose një kuotë ose një situatë, edhe pa jashtë në vullnetin dohet me ligj, nuk është para pa financimi, por në një situatë caktuar nëse parlamenti ose është hek klauzula që ndalon financimin. Pra ka qenë parafame që qeveria nuk financon, tani o hek krejt. Ajo 12 që e ceka, ma herët. Pra, aty ku ka qenë neni 12 të fondet, ka qenë qeveria nuk financon. Ata kem kërku me hek, me fshi, se këgjishtan a i nen. Pra, nuk financon, ose financon, nuk është e regullu me ligj. Falenderit. Falenderit. Në emër të grupit parlamentar të LDK-s, zonja Kajtazi ka fjalën. Duket e para. Faleminderit i nderuar kryesues, i nderuar kryeministër, të nderuar kolegë deputet. Unë do të përcjell mendimin e grupit parlamentar Lidhjes Demokratike të Kosovës, natyrisht pa përfundu këtu, me kujdesin e vazhdim që gjatë amandamentimit ky ligj pasurohet më shumë. Ky projekt ligj vije si pjesë e politike së përgjithshme për promovimin dhe ushtrimin e të drejtave të njeriut në Kosovë. Kosova si shtet laik, edhe me kushtetutën e saj, një dhe respekton ushtrimin e lirisë fetare, edhe pse shumë shtetet BE-s mjaftohen me garantimin një kushtetues të lirisë fetare, shumica prej tyre nuk e rregullojnë me ligj, mjafton pra shtash rregullimi kushtetues. Rregullimi me ligjin së drejtës dhe ushtrimit të lirisë fetare ne e bëjmë si shkak një varg faktorësh specifik që ka Republika jon, ku përfshin kontekstin historik e politik të krijimit të shtetësisë, si dhe si pjesë e plotësim ndryshimit të ligjeve të cilat kanë të bëjnë me përfundimin e mbikëqyrjes ndërkombëtare të pavarësisë së Kosovës. Republika e Kosovës do të respektojë bashkësitë dhe komunitetet fetare duke u bërë thirrje që të regjistrohen me qëllim të marrjes së statusit të subjektit juridik dhe që të sigurojë që të gjitha grupet e regjistruara të jenë të barabarta para ligjit, të ndara nga shteti, pa marrjen e statusit ligjor nuk do të mund të ushtrojnë edhe veprimtarinë e tyre. Gjatë amandamentimit, projekt ligji do t'i qartësoj disa çështje që kompletojnë dhe bëjnë të aplikueshëm këtë ligj, e që sipas mendimit ton kemi evidentuar disa nga to. Kriteret për regjistrim, të definohet mënyra se si do zgjidhet Komisioni për regjistrimin e bashkësive vetare, qartësimi më i thukët i nenit 4.3 që rregullon mënyrën se si bashkësitë vetare kanë të drejtë
themelimin e institucioneve të ndryshme edukative arsimore. Kjo çështje është e ndjeshme, prandaj ligji duhet të rregullojë mënyrën të qartë të qëllimit të aktiviteteve të këtyre institucioneve. Pastaj mënyrën dhe kushtet e regjistrimit, saksimin e paragrafit të parë të nenit 7b që flitet për vullnet apo mos vullnet për regjistrim, mënyra dhe instrumentet e kufizimit të së drejtës së ushtrimit të aktiviteteve të bashkësive fetare të cilat nuk regjistrohen, saktësimi se personi që aplikon për regjistrimin e bashkësisë fetare duhet të jetë edhe shtetasi i Kosovës. Për këto dhe shumë çështje tjera, do të kontribuojmë gjatë amandamentimit të projektligjit në mënyrë që të gjitha bashkësitë fetare të ofrohet mbrojtja dhe mundësia për të gëzuar të drejtat dhe liritë e garantuara me kushtetut, ligje dhe instrumente ndërkombëtare, përfshirë Konventin Evropiane për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore, pa diskriminuar, por njëkohësisht pa privilegjuar ndonjërin. Për fond, grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës e voton projektligjin për liri fetare për të vazhduar me kontributin e tij gjatë amandamentimit. Ju falemnderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të PDK-s, fjalën e ka zonja Luleta Vesela Gutaj. I nderuar kryesues i Kuvendit, të nderuar kolegë deputat, i nderuar kryeministër dhe antar të kabinetit qeveritar. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, ne e përkrahim në parim miratimin e projektligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 02/L31 për lirinë fetare në Kosovë. Gjatë analizës që i kemi bërë si grup parlamentar, ne kemi parë që ky projekt ligj parashef përcaktimin e statusit juridik të 6 bashkësive fetare të Kosovës, të cilat përbëjnë dhe trashëgimin kulturore, historike dhe shoqërore të vendit. Po ashtu, projektligji parashef dhe pasqyrim të fushës normative për rregullimin e lirisë së besimit dhe themelimit të bashkësive fetare, e cila konsiston në eliminimin e zbrasive ligjore të cilat janë në ligjin aktual. Po ashtu rregullon mënyrën dhe kushten e regjistrimit të bashkësive të reja fetare në Kosovë, shqyrtimin e kërkesave të regjistrimit dhe shregjistrimin e bashkësive fetare në Republikën e Kosovës dhe krijon komisione për regjistrimin e bashkësive të reja fetare. Krahas kësaj, projektligji po ashtu parashef dhe rregullimin e çështjes së varrezave dhe rrithëve të varrimit. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, konfirmoj përkrahjen tonë për projektligjin si një obligim që afirmon në progresin e vendit tonë. Gjithmonë duke pasur parasysh se shteti i Kosovës duhet të respektojë institucionet e bashkësive fetare, por gjithnjë duke ruajtur laicizmin. Ne vërejtjet tona dhe sugjerimet do t'japmi gjatë procedimit të amandamentimit që do të bëhen në periudhën kohore të paraparë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Grupi parlamentar Lista Serbe, zoti Milosavljević. Hvala predsjedavajući. I parlamentarna grupa Srpska lista je razmatrala nacrt zakona o verskoj slobodi. Mi ćemo ovaj zakon podržati u načelu, a naš doprinos ćemo dati kroz funkcionalnu komisiju i kroz stalne komisije. Hvala. Grupi parlamentar i AK-s, zonja Haxhiva, kush e ka fjalën? Po, zonja Haxhiva. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit, i nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, nderuar kolegë deputet. Plotësim ndryshimi i ligjit për liritë fetare ka qenë edhe mandatin e kaluar. Është nevojë dhe interes i Republikës Kosovës mbi gjitha që në Kosovë ekzistojnë bashkësitë fetare, të cilat pra de facto ekzistojnë, por de jure nuk janë të regjistruara. Prandaj grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës do ta votojë në parim edhe kontributin tonë, normal se kemi edhe shumë kërkesa të tjera, të cilat gjatë punës në komision do të shohim se ku do të bëjmë ndryshimet e nevojshme, duke përkrahur edhe gjitha kërkesat që kanë ardhur nga qeveria, sepse kërkesat të cilat kanë qenë edhe mandatin e kaluar nga komisioni funksional, pikërisht sidomos rreth numrit të regjistrimit të bashkësive fetare. Unë e përshëndes këtë kërkesë nga se kështu i ndihmojmë edhe bërjes e ligje të cilat do të jenë në interes jo vetëm bashkësive fetare, por qytetarëve në përgjithësi dhe të jenë sa më të zbatueshme. Faleminderit.
Grupi parlamentar 6+, Kinolli apo Damka, cili? Zoti Kinolli. Faleminderit, nderuar kryesuesi i Kuvendit, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë dhe kolegë deputet. Grupi parlamentar 6+ e ka shqyrtuar me kujdes këtë projekt ligj, i cili është evidente se hap rrugën apo mundësinë ligjore për formimin dhe regjistrimin e një bashkie fetare, gjithsesi bashkisë fetare të tarikateve. Grupi parlamentar 6+, si shqetësim ka pasur numrin e nevojshëm për themelimin e bashkisë fetare, e po ashtu edhe çështjen e financimit. Dua të theksoj se grupi parlamentar 6+ nuk ka qëndrim të unifikuar rreth këtij projekt ligji, prandaj qëndrimin e tyre secilin në mënyrë individuale do t'jap përmes deklarimit të votës. Faleminderit. Faleminderit. Grupi parlamentar Nisma për Kosovën, zoti Bilal Sherifi. Përshëndetje, nderuar kryesues, të nderuar kolegë. Edhe Nisma për Kosovën, grupi parlamentar Nisma për Kosovën jep mbështetje këtij ligji dhe në procesin e amendamentimit gjatë mes dy leximeve, leximit të parë, leximit të dytë, ftoj deputetët që të japin kontributin e tyre. Faleminderit. Faleminderit. Fjala e grupeve parlamentare është e zauruar. Vazhdojmë me fjalën e deputetëve sipas paraqitjes që kanë bërë. Zoti Sami Kurteshi e ka fjalën. Faleminderit zoti kryesues për fjalën e dhënë, të nderuara deputete dhe deputet. Unë kam bërë përpjekje që me vëmendje ta lexoj këtë projekt ligj, dëgjova edhe vërejtjet e gjithë kolegëve dhe kolegeve, shumica prej tyre janë vërejtje shumë e vend. Unë kam disa çështje që dua t'i prek në këtë ligj, edhe mendoj se gjithë kolegë dhe kolegët do t'i kenë parasysh edhe gjatë trajtimit gjatë leximit të dytë. Në çdo ligj ne kemi domethënë pikat themeltare, domethënë janë mënyra e krijimit, statusi që u jepet, edhe prona dhe domethënë çësjen e shtetit ndaj këtyre subjekteve. Ne këtu kemi domethënë disa çështje që unë dua t'i theksoj. Ne po bëjmë një ligj që është i domosdoshëm për Kosovën, ka qenë gjatë kohë i domosdoshëm, mirë po kemi një dallim që e bëjmë nga personat juridik që krijohen në Kosovë. Këtu kemi një numër që është 50, mandej zoti kryeministër tha numri hiqet, që është e drejtë në këtë moment, sepse duhet t'i lihet një diskutimi, po kishim edhe vërejtjen cili do t'jetë ai numër adekuat. Unë mendoj se ne do të shikojmë se si janë krijuar subjektet ose personat juridik në Kosovë që marrin zotësi juridike. Këtu nuk kemi të bëjmë me ndonjë ndalim ose me ndonjë kufizim të lirisë së besimit edhe të manifestimit, po kemi fjalën për krijimin e personit juridik. Edhe ne kemi shembuj në legjislacionin e Kosovës me sindikatat dhe partitë politike që krijojnë zotësinë juridike, marrin zotësi juridike. Prandaj unë mendoj se në këtë drejtim duhet diskutohet dhe ne do ta japim atë kontributin tonë më vonë. Një çështje tjetër është e trashëgimia. Kjo çështje nuk është rregulluar, kjo është në një shtatë, prona në rast të shuarjes së aktiviteteve. Në vërtet problemet kryesore, edhe të personave fizik, edhe personave juridik, është çështja e pronës. Ku mbetet prona nëse nuk ekziston? Aty janë konfliktet më të mëdha në vërtet, edhe në shoqëri. Prandaj unë mendoj se ky nen është defekt dhe duhet të diskutohet me vëmendje të madhe edhe të rregullohet, edhe ka shembuj shumë të mirë se si mund të rregullohet, domethënë bartja e pronës në rast të shuarjes së një subjekti juridik, jo të një bashkësie që nuk ka karakterin e subjektit juridik. Edhe një çështje tjetër, domethënë krejt në fund, është çështja e kërkesës së kryeministrit që të hiqet paragrafi 3 nga neni 12 të fundit, qeveria nuk financon asnjërin nga bashkësitë fetare. Me gjithë afinitetin që të përpiqet
ndihmojmë këtë rast, unë mendoj se si shtet laik, Kosova duhet ta ketë një qëndrim të qartë në lidhje me financimin e subjekteve ose personave juridik, në këtë rast të bashkësive fetare. Unë mund të marrë me mend se ka shumë mendime pro dhe kundër, po ne duhet ta kemi parasysh bazën e krijimit të ligjeve dhe ajo është kushtetuta, edhe në bazë kushtetutës. Megjithatë, shteti përmes qeverisë duhet ta ketë një qëndrim të qartësuar dhe të saktë në lidhje me financimin e bashkësive fetare. Sigurisht në leximin e dytë do të jepen edhe argumente tjera, edhe në aspektin gjuhësor, po edhe në aspektin teknik. Faleminderit për fjalën e dhënë. Faleminderit, zoti Kurteshi. Fjalën e ka zonja Kalludra. Faleminderit kryesues, i nderuar kryeministër, të nderuar kolegë deputet. Sot në rendite kemi ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 02/L-3/31 për liritë fetare në Kosovë. Mendoj se ky projekt ligj është njëri nga projektligjet shumë të ndjeshme, të cilat rregullojnë çështje të ndjeshme, sidomos duke pasur parasysh edhe aktualitetin tonë. Nevoja për plotësimin e ligjit për liritë fetare konsiston në eliminimin e zbrastive ligjore, të cilat ekzistojnë në ligjin aktual. Siç e dim, Kushtetuta e Republikës së Kosovës tek neni 8 përcakton se Republika e Kosovës është shtet laik dhe neutral në çështjet e besimeve fetare, kurse tek neni 9 Republika e Kosovës siguron ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë së vet kulturore dhe fetare. Kushtetuta pohon të drejtën e lirisë së ndërgjegjes dhe fesë për të gjithë qytetarët, përfshirë të drejtën për të ndruar, shprehur apo për të mos e shprehur besimin fetar, për të ushtruar fenë apo për të mos e ushtruar fenë, për t'ju bashkuar apo refuzuar për t'ju bashkuar një bashkësie fetare. Kushtetuta garanton të drejtat e parabarta për të gjitha bashkësitë fetare, përcakton që vendi është shtet laik dhe neutral lidhur me fenë, siguron mbrojtjen dhe ruajtjen e trashëgimisë së vet fetare dhe ndalon diskriminimin e bazuar në fe. Me qëllim të ruajtjes së ekzistencës tolerancës fetare në Kosovë dhe të kemi një rregullim më të mirë ligjor, ne duhet të trajtojmë me kujdes të shtuar këtë projekt ligj, me qëllim që t'i përmbushim edhe qëllimin për çka është edhe ndryshuar. Pra, të qartësohen kriteret sa i përket themelimit të bashkësive të reja fetare, duke saktësuar kushtet për njohjen e statusit juridik të një bashkësie fetare, sepse një grup fetar pas statusin e personit juridik nuk mund të zotrojë ose të ushtrojë të drejtat që lidhen me statusin juridik të entitetit, të drejtën e zotrimit të pronës ose marrja me qira e pronës, mbajtja llogarisë bankare, punësimin e punëtorëve, të sigurojë mbrojtje ligjore të komunitetit, anëtarëve dhe pasurisë së saj. Pashtu të shqyrtohet edhe çështja e kuotës. Komisioni të kërkoj nga sponsoruesi i projektligjit të shpjegojë se si është bërë përcaktimi i kuotës së paraqitur. Konsiderojmë se nëse çdo kujt i jepet mundësia që nëpërmjet këtij numri kaq të vogël të antarësisë të themeloj bashkësi të reja fetare, siç është paraparë me këtë projektligj. Pra shumë lehtë do të mund të themelonin bashkësi të reja fetare në vend, të cilat do ta dëmtonin imazhin tonë kafshi botës së qytetëruar dhe të civilizuar demokratike. Po ashtu të parashihet edhe mundësia që gjatë fazës së regjistrimit të bashkësive fetare të verifikohen aktet e brendshme të tyre, të cilat në asnjë mënyrë nuk duhet lejuar që të binë ndesh me të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Një çështje tjetër, të shqyrtohet mundësia që pra të parashihet një mbështetje financiare shtetërore e bashkësive fetare, të regjistruara në proporcion me numrin e antarësisë së tyre. Në këtë rast, të zvogëlohet antarësia të cilën e paguajnë qytetarët tek bashkësitë e tyre fetare. Po ashtu nëse parashihet mbështetja financiare shtetërore, besoj se do të kemi një stabilitet financiar. Në këtë rast, nëse dhe në të ardhmen bashkësitë fetare vazhdojnë të shikojnë mundësinë e mbijetesës dhe aktivitetet të tyre vetëm nëpërmjet donacioneve të jashtme, atëherë pengimi i ndikimit të jashtëm fetar dhe politik do të jetë i pamundur. Çështje tjetër
që duhet të shqyqohet është të përcaktohen qartë edhe kompetencat, fushveprimi si dhe përbërja komisionit për shqyrtimin e kërkesa për regjistrimin dhe shregjistrimin e bashkësive fetare në Republikën e Kosovës. Kjo çështje të rregullohet me këtë ligj apo të parashihet që të rregullohet me ndonjë akt nënligjor. Po besojmë se ndryshimi i ligjit për liritë fetare ka qëllim në eliminimin e zbrastive ligjore të cilat ekzistojnë në ligjin aktual. Në këtë projekt ligj ceket se shteti nuk e financon asnjë bashkësi fetare, por bashkësitë fetare mund të konkurrojnë në oferta të qeverisë për marrjen e fondeve, që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e monumenteve kulturore që janë në pronësi të bashkësive fetare. Edhe kjo pjesë konsideroj se duhet të rregullohet apo qartësohet me tepër gjatë fazës së amandamentimit. Siç e keni vërejtur për ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 02/31 për lirinë fetare në Kosovë, ka dhënë opinion edhe Komisioni Evropian për demokraci nëpërmjet ligjit opinionit të Komisionit 25 të Venedikut me numër 743/2013, i miratuar në sesionin 98 plenar. Në këtë rast duhet të shqyrtojmë me vëmendje se a janë marrë parasysh dhe a janë inkorporuar të gjitha vërejtjet dhe sugjerimet e marra nga ky komision. Unë besoj se komisioni do të organizojë dëgjim publik dhe po ashtu do të ftoj përfaqësuesit e bashkësive fetare gjatë shqyrtimit në grupe punuese, edhe do të bashkëpunoj me të gjitha bashkësitë në Kosovë që të sjellë në seancë një ligj i cili është në harmoni me tolerancën dhe bashkëjetesën fetare të gjitha komunitetet fetare në Kosovë, dhe të mos shkaktoj pakënaqësi tek qytetarët e ndryshëm apo të bashkësitë fetare. Pra të jenë të kënaqura të gjitha bashkësitë fetare në Kosovë dhe të mos shkaktoj pakënaqësi apo trubullira të ndryshme brenda komuniteteve. Ju faleminderit për vëmendje. Faleminderit, zoti Fatmir Zelili ka fjalën. Faleminderit kryesues, përshëndetje për kryeministrin dhe kabinetin qeveritar, respekt dhe përshëndetje për kolegë nderuar deputet. Mirë që ka ardhur ligji në lexim parë dhe mirë që ky ligj është në drejtim të aprovimit. Është një ligj që i ka munguar realisht shtetit tonë të i marrë parasysh relacionet e bashkësive fetare në Kosovë me shtetin. Mirë po, ka disa mangësi të propozuara, të cilat do të trajtohen seriozisht në mënyrë që mos krijojmë një ligj që krijon relacione kontradiktore dhe konfliktuoze brenda vetë ligjit me bashkësitë fetare. Paradoksi parë është regjistrimi. Këtë shihet në ligj që thotë mund të regjistrohen edhe do të regjistrohen, po jep mundësinë edhe mos mu regjistruhen si entitet juridik bashkësitë fetare, çka ato nëse nuk dëshirojnë mu regjistru edhe çka do të aplikohet ligji, do të jenë të obliguar me zbatu ligjin edhe pse ata nuk regjistrohen si entitet juridik. Kjo është e para edhe më e rëndësishmja. E dyta, në farë mënyrë kolegu njëri e përmeni që është çështja të shuarja. Të shuarja do të definohet mirë, shuarja e bashkësive fetare, mënyra, kriterit e shurjes, çka me pasunien, cilën e ka ajo bashkësi fetare edhe kush do të trashëgimtari asaj pasurie, dhe këtë nuk po ndalem më gjatë, po dalëm edhe te formimi i entiteteve brenda bashkësive fetare, institucionet arsimore, tregtare, edukative e tjera. Ato entitete dhe institucionet që do të krijohen në kuadër të bashkësive fetare, a do të nënshtrohen të ligjeve të përgjithshme të Kosovës, apo do të punojmë me akte normative të cilat ata vetë i hartojnë, dhe ato akte normative a ka a do të krijohet në komision i cili do të mbikëqyrë që aktet normative në institucionet të tilla janë konform ligjeve të zbatueshme të Kosovës. Kjo është, besoj që shumë e rëndësishme. Gjithashtu edhe krijimi i marrëdhënieve punës brenda bashkësive fetare në ato institucione të cilat krijohen. Aty propozohet që t'ju pranohet stazhi i punës, po çka me të ardhurnat, a do të tatimohen, a do të paguajnë trustin, a do të nënshtrohen ligjeve tjera, dhe çka nëse vjen te relacionet
kundërthonëse të marrëdhënieve të punës ose humbja marrëdhënieve të punës, instancat gjyqësore do të mirën me ato procese apo do të rregullohen vetëm me akte normative mbrana bashkësive fetare. Te procesi i auditimit, a do të janë ato të obligume me pas pasqyra financiare, me hartu raport financiar edhe kush do të bën auditimin e bashkësive fetare, do të bëjnë vetëm auditimet e mbrëmshme mbrana bashkësive fetare apo do të nënshtrohen auditimet të auditorit general apo auditorëve të jashtëm. Është edhe në mos definim apo në gjërësi e mundësisë të importit, gjithsesi mos doganimit shumë mallrave dhe shumë gjanave, që besoj se është një hapësirë e madhe ku pa dasht me u keq kuptu, mujnë mu bo keq përdorimet e shumëta. Na e dim që edhe importi i shumë mjetëve që janë të nevojshme për shëndetësi e tjera i nënshtrohen doganave, pse mu lirue bashkësitë fetare prej një numrit kaq të madh edhe kaq gjërë të produkteve cilat mujnë mu importu pa dogan. Po kthena edhe të një segmenti taksave dhe tatimeve të patundshmërisë, o propozun projekt letë që mos mu tatimu e gjithë prona e palojshme dhe prona që ekonomizojnë. Unë mendoj personalisht që prona e palojshme duhet mu tatimu, mirë po ajo pronë që shfrytëzohet për ekonomizim mundet mu liru, po produkti ekonomizimit tyne, në qovë se ato qelin në institucione mbrana bashkësive fetare për përfitim, atër përfitimi i tyne duhet mu tatimu në shtetë. E kësha përmbyll fjalimin tim me lutje që grupi punus të trajton seriozisht gjitha këto që po ngritën Kuvendit dhe po vjen mirë për deputetëve që po adresohen disa gjona ma qartë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Damka. Faleminderit. Teşekkür ederim Sayın Meclis Başkan Yardımcım. Değerli hükümet temsilcileri, bakanlar, milletvekilleri. Mi kao parlamentarna grupa 6+, ranije smo se izjasnili da ne prihvatamo nacrt zakona koja predviđa promjenu zakona o verskoj slobodi broj 2 L31. Međutim, mi danas uviđamo da se predviđeno promjene nisu uzete u obzir i da je nacrt zakona dostavljen u istoj formi. Član ovog zakona broj 7B22 predviđa da za formiranje verske zajednice treba okupiti 50 članova, međutim, ovo može stvarati probleme jer po nama ovaj broj je suviše mali. Prihvatanje ovog broja za formiranje jedne takve zajednice može da izazove probleme i može da pomogne da se formiraju veštačke zlonamerne verske mikrogrupe koje bi htjele da pridobiju status pravnog lica i određene privilegije. Bilo kako da je u sadašnjem vremenu u kojem imamo najviše potrebe za zajedništvo i integritet, stvaranjem takvih mikrostruktura u sebi nosi opasnost od grupisanja društva. Zahtevajući da se ovaj broj od 50 članova za formiranje verskih zajednice uveća do jednog razumnog broja. Još jednom, toplanması
ileriki dönemde Prizren diğer bölgelerdeki İslam birliklerine bir görmekteyiz. Sadece diye bu yasanın geçmesi çok da doğru olacağını düşünmemekteyiz. Dolayısıyla iki Türk milletvekili bu yasaya karşı Pozdrav građanima. Veoma dobro je da ovaj nacrt zakona da predviđa da verske zajednice imaju pravni status i da deluju prema pravnom statusu koji im je nedostao dugo vremena. Ovaj nacrt zakona je uzeo za osnovu ljudska prava Evropske zajednice i svaki ima pravo na veru, savest, i to je i pravo za promjenu verskih ubeđenja i tako dalje i ubeđenje da čovjek u zajednici sa ostalima javno ili në adhurim, në mësim, në praktikë dhe në respektim. Liria mendimit, ndërgjegjes dhe fesë janë liri themelore, individuale të cilat janë të mbrojtura në nivel kushtetues dhe ndërkombëtar. Ato mund të nështrohen vetëm atyre kufizimeve të paracaktura në nenin 9.2 të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Në ligjin në fuqi njihen 5 bashkësi fetare në Kosovë, të cilat përbëjnë edhe trashëgimin historike, kulturore dhe shoqërore të vendit tonë. Këto bashkësi janë Bashkia Islame e Kosovës, Kisha Katolike, Ortodokse, Sërbe, Bashkia e Besimit Hebre dhe Kisha Protestante Ungjillore e Kosovës, po ashtu edhe Bashkia e Tarikateve të Kosovës. Në këtë projekt ligj nuk u njihet e drejta e themelimit mbi bazën e statusit juridik të Kishës Ortodokse Shqiptare, ku dhjetra e qindra, të më thonë, qytetarë në Kosovë kanë pra këtë fe, dhe mendoj që edhe kjo do duhet të njihej si kategori juridike, sepse edhe historikisht shqiptarët kanë qenë ortodoks dhe një pjesë e monumenteve kulturore dhe historike, të cilat padrejtisht pra quhen si Kisha Ortodokse Sërbe, ato nuk janë Kisha Ortodokse Sërbe dhe nuk do të themi ashtu, sepse ato janë Kisha Ortodokse Shqiptare. Sa i përket numrit, domethënë të asaj që tha këtu, sigurisht që 2 familje ose 3 do të mund ta përbënin një fe dhe kjo do të ishte ndoshta demokratike sa i përket lirive dhe drejtave të njeriut, mirë po do të kishte atë elementin përballë rrezikut të krijimit të, domethënë, sekte dhe feve të ndryshme, cilat po them në aspektin e lirive dhe drejtave të njeriut janë drejta, mirë po megjithatë besoj që këtu duhet të ketë një status dhe një kategori dhe një veçanti se si do duhej pra të ndërmirej puna deri në krijimin e një status juridik të një bashkie fetare. Prandaj edhe njerë po kthejmë aty ku e pata, do duhej që me njerë ky ligj të parashifte edhe statusin juridik të Kishës Ortodokse Shqiptare, sepse Kisha Ortodokse Shqiptare edhe historikisht, edhe kulturalisht në këto troje, pra në Kosovë, ka qenë prezente dhe se edhe sot kemi praktikantë shqiptar ortodoks në Kosovë. E shoh
jashtë saj pra, e shoh si pozitive shtimin e një neni në përmbajtje si është projekt ligji ndalohet aktiviteti i organizatave dhe shoqatave jo qeveritare që për çështje fetare pa leje praprake nga basia fetare në Kosovë. Dhe kjo është e mirë sepse megjithatë aktivitetet e tyre do duhej pra që të mirëshin domethënë drejt për drejt me leje nga institucioni relevant. Praktik ngelet ndryshimi i nenit 5 paragrafi 4 pra të gjitha feve, besimeve dhe basive në Kosovë ofrohet çdo lloj mbrojtje për të gëzuar të drejtat dhe liritë e garantuara nga kushtetuta, ligji dhe marrëveshja. Ndërsa sa i përket financimit, mendoj se çështja nuk është shtruar keq, mendoj që megjithatë basitë fetare në Kosovë është mirë të financohen sepse me një forme kemi edhe dorën e shtetit brenda basive fetare, pra kur dora e shtetit në mënyrë demokratike, domethënë u ndihmon atyre, ato megjithatë pra do duhej që të raportonin për të gjitha aktivitetet e tyre, po ashtu përsëri në shtet. Dhe kjo domethënë është kjo dikotonomia e basive fetare dhe shtetit. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Osmani ka fjalën. Faleminderit kryesues. Më shumë e mora fjalën për të sqaruar disa procedura, meqense kryeministri sot propozoi edhe 2 amandamente gojore këtu në seancë lidhur me këtë ligj. E para që ka të bëj me 50 nënshkrimet për regjistrim dhe e dyta që ka të bëj me financimin. Megjithatë, besoj që deputetët kanë nevojë për një sqarim nga ana e administratës, sepse mbas të rregullorës së punës dhe praktikës parlamentare si rregull në lexim të parë nuk mund të bëhen amandamente të tilla gojore. Pra, kur votohet ligji sot, votohet me ato 2 nene dhe jo pa ato. Kryeministri nuk është këtu, por ndoshta dikush nga qeveria mund ta sqaroj a do të sillen ato ndërkohë me shkrim, apo thjesht shpresoni që ato si amandamente do të propozohen nga deputetët, sepse për ndryshe mund të mbetet ligji kështu si është. Por duke supozuar që do të heket neni që ka të bëj me 50 nënshkrimet, atëherë neve na duhet sqarimi se cili është numri tjetër që po propozohet, sepse nuk mund të hjeket 50-shi dhe mos të propozohet ose 100, ose 200, ose 1000, sepse kështu si është munden edhe me 5 tash me u regjistru. Pra patjetër kjo është çështje që duhet të rregullohet me ligj dhe jo tu lihet akteve nënligjore. E dyta, ndryshimi i dytë që propozoi kryeministri kishte të bënte me nenin 12. Megjithatë mbeti pak e paqartë se paku për grupin ton parlamentar nëse po propozohet heqja e nenit në tërësi që ka të bëjë me fondet dhe financimin, siç e tha ai për herë të parë, apo siç e tha për herë të dytë kur ju referua vetëm paragrafit 3 që ka të bëjë me financimin nga ana e qeverisë. Sërish po shpresoj që ndoshta dikush nga qeveria mund ta sqaroj. Pra apo propozohet që të hiqet komplet neni 12 apo vetëm paragrafi 3. Dhe në qoftë se po propozohet të hiqet vetëm paragrafi 3, atëherë këtu sërish është çështje që patjetër duhet të rregullohet me ligj, sepse deri diku është edhe kërkesë kushtetuese, siç u tha nga kolegë të tjerë, për shkak të përcaktimit të Kosovës si shtet që qëndron neutral ndaj feve në Republikën e Kosovës, dhe kështu do t'i liej hapësirë cilësdo qeveri në të ardhmen që në bazë të afiniteteve që mund t'i ketë ndaj feve të caktuara, t'i përcaktoj pastaj edhe financimet, apo edhe në bazë të zhvillimeve politike që mund të jenë. Prandaj kjo është çështje që duhet të rregullohet me ligj nga Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe jo t'u lihet akteve nënligjore apo edhe vendimeve të paskoshme që ndikohen nga zhvillime të tjera. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Milajm Seka ka fjallën. Faleminderit kryesues, unë shumë shkurt e kam, e di që ky ligj është shumë i rëndësishëm pikërisht për shkak të mënyrës së financimit që kanë bërë organizata të ndryshme
jo qeveritare, pasi që në Kosovë kemi 9500 organizata të regjistrume si organizata jo qeveritare, e që në të shumtën e rasteve shumica prej tyre kanë ushtru edhe aktivitete fetare që kanë radhë në kundërshtim me ligjet e Kosovës, kjo e para. E dyta, si deputet kam vetëm një shqetësim. Për mendimin tim personal, në ligj do duhet të theksoj kisha ortodokse e Kosovës, jo kisha ortodokse serbe, pasi që dihet në bazë krejt historiografisë, ata që kanë lexu paka shumë, që ndërtues architekt të këtyre kishave jemi pikërisht ne shqiptarët. Në qoftë se ne definojmë me ligj si kisha ortodokse serbe, atëherë në mënyrë automatike i përjashtojmë, i fyjmë dhe i diskriminojmë pjesëtarët e kombit shqiptar që kanë fe ortodokse. Kjo është vetmja vërejtja imja. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ajdar Beqa. Mirë, ja I kanë shtikë. Faleminderit nën kryetari Kuvendit, përshëndetje për kabinetin qeveritar, për kolegë deputet. Ne sot po diskutojmë për një ligj që është me rëndësi të veçantë për Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj, për ligjin numër 02L31 për lirit fetare. Ne këtë ligje kemi shërtu edhe më heret, është punu, do të thot nga qeveria dhe nga përfaqësuesit edhe të feve, do të thot kemë pas propozime konkrete. Ne kemi bisedu edhe legislaturën paraprake, legislaturën e kaluar të bashkësitë, që ashtu edhe numri bashkësive të tarikatëve që e përgëzoj këtë rast edhe qeverin, që edhe me këtë draft ligje ka pru të tjetë, do të të bashkësit të tarikate, duke pas parasyshe historikun e tyre, kontributin e tyre edhe për kombin, edhe për fen, po edhe për gjitha zhvillimet që kanë ndodhur gjatë historisë në gjitha trojet shqiptare. Ne realisht janë disa konfuzitete në këtë ligj, cilat konsideroj që duhet të plotësohen mes dy leximeve dhe duhet të japim kontributin edhe ne si deputet Kuvendit Republikës Kosovës, po edhe komisioni përkatës. Realisht një sqarim që u tha dhe prej kolegëve, bashkësitë fetare nuk janë të detyruar të regjistrohen dhe të pranojnë statusin e personit juridik kundër vullnetit tyre. Ne nuk po flasim kundër vullnetit tyre, po konsideroj që duhet të jetë ma preciz në ligj që a janë obligative bashkësitë fetare të regjistrohen me në ligj. Se në bazë këtij neni e me kuptu se në dikush prej një bashkësi fetare thotë unë du me bu veprimtarinë time në Republikë Kosovës, po nuk du me regjistru dhe ligji ja mundson që me ushtru veprimtarinë e tij. Ne dim që jemi me kushtetut shtet laik dhe çdo fe apo çdo qytetar i lejohet të beson në formën e vet. Konsideroj të regjistrimi të numri, në këtë rast që tha numri 50, këtu shumica të nenin 2.2 me rastin e themelimit të kenë të paktën 50 antar, shtetas të moshës madhore të Republikës Kosovës. Konsideroj edhe të numri duhet jemi të qartë, realisht kryeministri propozoi të heket numri, mendoj që ndoshta numri normal që duhet jetë më I madh ky numër se sa 50, apo tjeti hekur krejt që të metet në kompetencat komisionit që para prakisht të regjistrohet një bashkësi fetare të ketë një, mos të bojmë ndonjë zbolim të ndonjë feje të re, po tjetë një feje ekzistuese, normal për të shtru kërkesën për regjistrim. Se në bazë kësaj jep me kuptu që të krijojmë ndoshta edhe konfuzitet në lirinë e tepërt fetare. Unë konsideroj që ky ligj I plotson kriteret. Sa I përket financimit, megjithatë mendoj që edhe ato duhet ta shërtoj edhe një herë komisioni dhe të konsultohet me bashkësitë fetare, se në këtë rast ne dim edhe mundësitë buxhetore të Republikës Kosovës, edhe është e pamundshme ndoshta të kemi një financim në atë kuptimin e plot fjalës, por megjithatë duhet kemi mbështetje financiare. Unë edhe një herë përgëzoj qeverinë që ka bërë këtë propozim dhe konsideroj që në këtë rast duhet të aprovojmë në parim.
kurse plotësim ndryshime duhet bënë mes dy leximeve. Sa i përket numrit, mendoj që duhet jetë ma qartë propozuesja ose të bëjmë ne një propozim konkret mes dy leximeve. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Ismail Kurteshi, të përgatitet Haxhi Avdyli. Të nderuar deputet, trajtimi i barabartë të gjitha feve dhe sankcionimi me ligj lirive fetare në Kosovë, si dhe kultivimi i tolerancës në mes të komuniteteve të ndryshme fetare janë padyshim të arritura të mëdha që duhet të kultivohen dhe avansohen në Republikën e Kosovës. Si që ndodhë në të gjitha fushat e jetës që të drejtat prodhojnë edhe obligime, është krejtë e natyrshme që e njëjta gjë të vlen edhe për këtë fushë. Përkundër traditës së mirë shekullore të tolerancës ndërfetare dhe ushtrimit pa pengesë të riteve fetare, viteve të fundit bazuar në vlerësimin e mekanizmave të sigurisë, por edhe të qytetarve, madje edhe të vetë bashkësive fetare, është konstatuar se në vend të përhapjes së tolerancës, harmonisë dhe dashurisë në mes të njerëzve, po ashtu edhe të komuniteteve fetare, po përhapet mosdurimi, urrejtja dhe thirrja e hapur në konflikt, qoftë ndërfetar, qoftë brenda sekteve të njëjtës fe. Besoj që ju kujtohet të gjithë dhe me rastin e aprovimit të ligjit për Trepçën, atëherë kreu i kishës ortodokse shpalte luftë për Republikën e Kosovës. Kjo situatë kërkon mobilizim të institucioneve të shtetit dhe parandalimin e konflikteve dhe përhapjes së urrejtjes mes komuniteteve fetare. Ndërhyrja e shtetit nuk duhet t'i kufizoj të drejtat fetare, as t'i përndjek dhe dënoj me burg të rinjet që janë viktima të propagandës që po zhvillohet e të cilat e kontrollojnë aktivitetin fetar brenda bashkësive të veta. Kryesitë e bashkësive fetare duhet të hartojnë plan programe ku do të përfshihen çështje, tema për të cilët do të ligjerojnë prisit lokal fetar, si në xhami, po ashtu edhe në kisha, kështu ndërpritet praktika e legjërimit pas një kontroll sipas dëshirës të prisve lokal fetar. Kryesitë e bashkësive fetare duhet të përcjellin punën e prisve lokal fetar dhe të inspektojnë kohë pas kohe, të shpërblejnë, por edhe të sankcionojnë ata që i shkelin rregullat e bashkësive fetare që duhet të jenë në harmoni të plotë me Kushtetutën e Kosovës sa i përket tolerancës fetare. Edhe në këtë ligj duhet të ndalohet përhapja e urrejtjes ndërfetare. Duhet të ndalohet me ligj mbajtja e kurseve të palicencuara, sidomos për fëmijë të moshës jo madhore. Kryesitë e bashkësive fetare duhet të merren me nostrifikimin e diplomave dhe gjatë caktimit të prisve lokal fetar duhet të jepet përparësi të diplomuarve në Kosovë.
kontrolli i aktivitetet të bashkësive fetare në të gjitha nivelet, ndarja përgjegjësive në mes të institucioneve të shtetit dhe kryesive të bashkësive fetare, risocializimi i atyre që janë të përfshirë në përhapjen e urrejtjes fetare, është mënyra më e mire parandalimit të keqpërdorimit të feve, të cilat mision e kanë paqen, harmoninë dhe dashurinë në mes të njerëzve e jo urrejtjen e as më pak gjakderdhjen. Po ashtu i bashkangjitëm propozimit të deputetëve të cilët diskutuan dhe kërkuan që të përcaktohet numri pa të cilin nuk mund të regjistrohen bashkësi fetare. Gjithashtu jam për atë që të diskutohet në lidhje me nenin për financimin e feve dhe sidomos edhe për emërtimin e kishës ortodokse të Kosovës, e cila në ligjin që është propozuar ka një emërtim të gabuar. Faleminderit. Faleminderit, zoti Avdyli ka fjalën. I nderuar kryesus, të nderuar deputet, ligji për bashkësitë fetare është një lajm i mirë për organizimin e funksionimit të bashkësive fetare, sepse po futen në umbrellën e statusit juridik. Njoja dhe roli tyre dhe futja në një ndërvarësi krijon normalisht edhe një përgjegjësi shtesë edhe në mes bashkësive fetare, edhe në mes qytetarëve, por edhe shtetit dhe bashkësive fetare. Në këtë rast duhet që përmes Kuvendit të njohëm rolin konstruktiv të krerëve të bashkësive fetare, edhe gjatë hartimit ligjit, por edhe në gjithë këto vite të krijimit të një atmosfere tolerante në Kosovë, të gjithë krerëve të bashkësive fetare, dhe shqipër këtë merit e tyre është edhe toleranca e shumë njohur fetare që po mbretëron në Kosovë dhe në gjitha trevat shqiptare. Prandaj mendoj që me anë të këtij ligji, duke njohur rolin shumë konstruktiv të bashkësive fetare, mendoj që shteti duhet të ketë një ndihmë financiare për bashkësitë fetare. Ndihma financiare për bashkësitë fetare duhet të jetë mund të organizohet në atë mënyrë që të përkrahen projekte të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me luftimin e ekstremizmit, kanë të bëjnë në ngritjen edhe më të tjetër të tolerancës ndërfetare në Kosovë dhe krijimit apo të largimit të keqkuptimeve që mund të jenë të fetë e ndryshme. Unë dua të përshëndes dhe të përgëzoj hartuesit e këtij ligji edhe për faktin që për herë të parë në Kosovë po njihet bashkësia tarikateve të Kosovës si një entitet shumë shekullor i Kosovës, dhe mendoj që është një njohje dhe një njohje realitete që ka mbretëruar në këto trojtë tona. Unë i bashkohem edhe shumë deputetëve tjerë të cilët dhanë vërejtjet e tyre rreth regjistrimit të bashkësive të reja fetare, të cilat duhet të qartësohen sakt sipas numrit, por normalisht unë i bashkohem edhe thirrjeve që të krijohen edhe kriteret e qarta ligjore se kush, si dhe pse, çfarë roli duhet të jenë bashkësitë e reja fetare, sepse ka pas raste në botë që janë regjistruar, po kanë vepruar dhe pa regjistruar bashkësi fetare të cilat kanë proklamuar dhunë, por kanë shkaktuar edhe probleme edhe në tolerancë ndërfetare dhe në funksionimin e shoqërive në përgjithësi. Unë e përkroj këtë ligj dhe mendoj që është një hap përpara në krijimin e marrëdhënieve të reja shtet, bashkësi fetare dhe qytetare dhe njerëzve të cilët e praktikojnë fenë në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Alilaj që ka fjalën. Përshëndetje për gjithë. Është për të mirur ky ligj dhe faktikisht pajtohem në përgjithësi në diskutimet që bën deri tash. Kam 2-3 çështje që mund të i shtrohemi këtu, e që janë disa kapituj që barten në formën e rëndësishme të definimit të këtyre besimeve fetare. Shikoni, ne i kemi të
formuluar, po, i kemi të formuluar, madje definuar, madje edhe të përkufizuar si do t'jetë bashkësia islame dhe si e çështja institucionale e tyre, si do t'jesh bashkësi tjera fetare siç është ortodoksia, madje tarikatet, madje edhe ortodoksia nëse themin baza etnike, që diku është përkufizuar gabimisht dhe diku ka met anash për shembull ajo e ortodoksisë shqiptare, që duhet të ishte e trajtuar si besim, si trajtim fetar, po jo kursesisht edhe në atë kuptimin etnik. Prandaj definimi i kishës ortodokse serbe, e cila është bardhë nga kapitulli i gabueshëm në pjesë, e cila ka pasur kritika po minimale të planit atisarit dhe ka sjell probleme të mëdha në funksionim të sistemeve lokale dhe qendrore, madje të institucioneve qendrore ku Ministria e Kulturës dhe ministria e cila do të kishte edhe në mbrojtje e institucioneve fetare, sigurisht, shpesh janë ngatruar në funksionim dhe ky ligj duhet i rregulloj këto dhe don një përkraje. Megjithatë, formulimet në baza etnike të religioneve a besimeve, siç është bardhja tash këtu gabimisht e ma herët po ashtu gabimisht e formulimit të besimit ortodoks serb, nikosisht ju ka dhonë edhe mundësia e pronësisë që një shtet tjetër të merë domatin e vetë në ndoshta menaxhimin e këtyre pronave, por ne të kemi kujdes që këto t'i definojmë qartë. Kishat, xhamiat dhe institucionet fetare janë të Republikës së Kosovës, të besimit musliman ose ortodoks e tjera, por jo të një komunitetit si që ishte në këtë rast, marrja e ortodoksisë vetëm nga serbet, kurse nikosisht marrja dhe objekteve fetare me rrethe dhe me prona në menaxhim ndoshta të shtetit tjetër. Në këtë rast është mirë që kjo të kulmohet, të zëvend, të stabilizohet mirë në këtë ligj i cili është mjaft i rëndësishëm. Çështja e financimit po ashtu është njëra prej çështjeve të cilët duhet kemi kujdes dhe mirë është atje nisma që të mund të ingranohet në sisteme institucionale, sepse ndodh shpesh nëpërmjet të financave mund të depërtojnë edhe lloj ekstremesh apo qasjesh të cilat faktikisht në mënyra jo ligjore, në mënyra ilegale e tjera dhe kontrabandohen dhe shtrihen një besim i cili nuk është krejt kompatibil me programet, zhvillimet dhe besimin tradicional të një feje cila është e çmuar e respektuar të ne. Prandaj edhe kjo do një vëmendje të veçantë. Vëmendje në konstituimin, formimin dhe në kushtin e regjistrimit të këtyre besimeve, sigurisht ishte mirë menuar atje unë menoj ka projekt ligji, që duhet jenë disa kushtet e tjera, por të mos jetë edhe numri strikt, sepse edhe numri strikt mund plotësohet apo jo, por duhet jenë disa kushte që synohet nga projekt ligji atje, të jenë mu ato dhe faktikisht të normëzojnë, standardizojnë një besim fetar i cili faktikisht do në mbrojtje prej një ligjit i cili po synon të bëhet dhe do në përkraje. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Kujtim Shala ka fjalën. Faleminderit zoti kryesues, që të jemi sa më të saktë nuk kemi para një tekst bazë të një ligjit të ri, për një projekt ligj për ndryshim dhe plotësim, dhe kjo është hera e dytë që plotësohet dhe ndryshohet teksti bazë. E dyta, ky tekst është saktësisht ai që është refuzuar 2 herë në legjislaturën e kaluar pas shumë debatesh, dhe unë sot habitem sepse shoh që i njëjti tekst sot po diskutohet ndryshe, si të ishte një tekst i ri. Tani, ligjet e kësaj natyre patjetër që janë të rëndësishme, po përsëris që s'kemi përpara në një ligj. Kemi 3-4 propozime që kanë fuqia mandamenti, të cilat do t'i bashkohen ligjit cilin ne e kemi. Çfarë do të thotë kjo? Që Kosova ka ligj
për lirit fetare, si kurse që Kosova ka legj për trashëgimin kulturore. Ky shpjegim është i domosdoshëm, me që këto po përmenden si kushte të UNESCO-s për antarësimin e Kosovës në këto organizatë. Po të ishin kushte, ne këto dy kushte do t'i kishim të plotësuara, llogaritura. E vërteta është kjo, që UNESCO nuk ka kushte të tilla. UNESCO nuk ka kërkuar që ne të miratojmë ligje të tilla, jo vetëm se e din që i kemi, por sepse UNESCO-s paraqet standarde të tilla. E vërteta në këtë rast, me që atë procesun e një, dhe unë po flas për këtë sepse e rihapi kryeministri prap, kushtet për plotësimin dhe ndryshimin e këtij ligji dhe për një ligj të ri për trashëgimin kulturore janë të partnerëve tanë, cilët të kurszojnë mbështetjen e Kosovës në këtë proces, në këtë plotësim ndryshim dhe me një ligj të ri për trashëgimin kulturore. Edhe unë pajtohem që ligji për trashëgimin kulturore është më i ndishëm, ndoshta edhe më i ndishëm se ky, por ajo është një fushë tjetër dhe këto dy fusha askush nuk i ngatron me përjashtim të kushtetutës sonë, madje edhe me të gjitha konventat ndërkombëtare dhe me konventat e UNESCO-s, trashëgimia religjioze, fetare dhe trashëgimia kulturore s'mund ngatrohen, s'mund trajtohen si të njëjta, s'mund trajtohen si një. Tani për tekstin që kemi, edhe unë kam disa komente, lidhen edhe me ato që tha kryeministri, pajtojmë që kryeministri nuk mund të mandamentoj tekstin, projekt ligjin, plotësimet, ndryshimet sot, por duhet të paraqes për leximin e dytë. Edhe unë mendoj si problematik çështjen e financimit dhe mendoj që shteti s'do të financojë bashkësitë religjioze. E para, po kryesorja, sepse nuk dëshiroj ta zgjas, është neni i cili përcakton bashkësitë fetare dhe që mu më duket që është kundër logjikës juridike të këtij teksti dhe kundër logjikës juridike të tekstit bazë, sepse ai si ka kështu, dhe më shumë duken si qëndrime politike. Unë propozoj që ky nen, i cili saktësisht është neni 4A, do thot bashkësitë fetare në Kosovë, të mos i jap nominalisht bashkësitë fetare. Mendoj që ky nen është dhe në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe me parimin e lirisë së asociimit. Nuk mund ne të përcaktojmë cilat janë bashkësitë fetare dhe as të vëmë emrat. Bashkësitë të cilat ekzistojnë dhe funksionojnë duhet të rregullohen, të regjistrohen në procedurën cilën do të regjistrohen edhe bashkësitë e reja të mundshme. Po ashtu, çështja e numrit, unë mendoj që numri prej 50 është shumë i vogël, sidomos për rrethanat tona për kontekstin ton, po nuk pajtohem që të hiqet. Duhet saksohet, duhet vendoset me ligj dhe duhet të mendohet mirë. Unë komente tjera nuk kam. Edhe unë si kolegët e minë në parim do të mbështes të ligj, po për këto çështje, për komentet që kemi, ne do të propozojmë amandamentet të veçanta, të caktuara dhe pastaj në bazë të tyre do të vendosim edhe për miratimin përfundimtar. Faleminderit. Faleminderit kujtim. Fjalën e ka zonja Emilia Regjepi, pa grup parlamentar. Zahvaljujem se predsjedavajući, kolege poslanici, poštovani građani. Iako je jedan od najvećih, odnosno najvažnijih zakona za našu državu, nacrt zakona o verskoj slobodi na Kosovu ne predviđa decidno tačno ili nije tačno definisano oko registracije različitih grupacija verskih zajednica. Zakon ne predviđa tačno koliki je broj osoba potrebno za registraciju, počev od 50 potpisa pa nadalje. Versko ubeđenje, osnovno ljudsko i demokratsko pravo je individualno i pravo svake osobe je da se izjašnjava onako kako ona želi. Ali to ne znači da država nema uvid u to ili nema uvid u način finansiranja tih organizacija. Odakle dolaze finansijska sredstva, da li neko to kontroliše, da li postojeće razne verske grupacije država kontroliše ili one i dalje funkcionišu kao nevladin sektor koje mogu na razne načine ugroziti sistem određenih
vrednosti verskih zajednica koje su legitimne na ovim prostorima. Pojedine verske zajednice nisu registrovane uopšte, što može doći do raznih zloupotreba i malverzacija. A po meni najveći problem je što naša omladina jako lako prihvata razne verske sekte i može se poremetiti opšta društvena, odnosno verska vrednost. Takođe, mene puno zabrinjava vakufsko nasledstvo. Zajednica koju ja predstavljam u većini živi po ruralnim mestima gde godinama, odnosno vekovima unazad, naši ljudi poklanjaju svoje privatne parcele za džamije ili seoska groblja. U zakonu o verskoj slobodi nije precizirano ko će da kontroliše ili ko ima pravo da to uradi. Ako su to 2 ili 3 osobe sa centralnog nivoa, onda već u samom startu imamo određene probleme. Ono što je najbitnije u ovom zakonu je da zakon jasno ne predviđa finansiranje postojećih verskih naših institucija, što je po meni jedan od većih problema ovog zakona. Ukoliko vlada ne promeni ovaj predlog nacrta zakona o verskoj slobodi, ja neću glasati za ovaj zakon. Zahvaljujem se. Faleminderit, zoti Valon Ramadani. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, ky projekt ligj është kthyer e rikthyer në Kuvendin e Kosovës. Të gjithë e dim tashme se sponsorizuesit në çdo herë si dhe tash nuk janë nisur nga interesi shtetëror e kombëtar, por të rregulluar këtë fushë veprimit njerëzor, por për të nxjerrë prej andej përfitimin e radhës. Plotësimi i projekt ligjit për lirim fetare që po paraqitet sot këtu në seancë është më se i nevojshëm, por duke marrë parasysh rëndësinë dhe ndjeshmërinë që ndërlidhet me të. Ndryshimi i tij tashmë është i vonuar, por edhe tash ende nga sponsorizuesi pra qeveria e Kosovës nuk ja ka dalë që të hartoj atë siç duhet. Bëhet fjalë për kushtin që është vendosur për regjistrimin apo njohjen e bashkësive fetare të reja. Ai kusht në projekt ligj është numri prej 50 anëtarëve. Edhe pse sot kryeministri e tha që ky numër është hequr, prap mendoj që është gabim. Sepse çdo veprimtari kolektive që vepron në shoqëri që të regjistrohet e të njihet si palë juridike nga shteti i Kosovës, ka tjera kushte për antarësinë dhe numrin e mbështetësve. Për shembull, që të regjistrohet një grup si federat, duhet të ketë së paku 2 bashkësi sindikale dhe 10% antar të punëtorëve të atij sektori. Që të regjistrohet si konfederat, duhet përveç të tjerash të ketë antarësi 10% antar të punëtorëve në të gjithë territorin e Kosovës. Për të regjistruar një parti politike apo një nismë qytetare, për në zgjedhje duhen jo më pak se 500 nënshkrime. Nuk e dim çka ka dashur të thotë sponsorizuesi kur ka vendosur vetëm këtë numër, pra 50 nënshkrime. Çdo kush mund të regjistrojë një bashkësi fetare të re. Çdo kush prej nesh dhe çdo qytetar e ka shumë të qartë se çfarë hapësire për probleme të reja artificiale krijohen nga ky lloj i liberalizimit në një fushë ku vërtet institucionet duhet të jenë të kujdesshme dhe të rezervuara. Qeveritë në këtë kuvend nuk sollën asnjëherë në projekt ligj ku ulet numri i antarësisë për të bërë një federatë sindikale, pra për të krijuar kushte punëtorëve që të organizohen. Tash, edhe pse në të njëjtin ligj flitet për bashkësitë fetare në Kosovë, janë ato të traditës, por pak rreshta më poshtë shfaqet neni që me 50 të njohur e themelon një bashkësi fetare të re. Një fakt tjetër që është shqetësues është që qeveria ka sjell këtë projekt ligj duke i pranuar 90% të propozimeve të eksponentëve nga Kisha Ortodokse e Serbisë dhe propozimet e bëra nga Bashkia Islame e Kosovës dhe nga Kisha Katolike kryesisht janë refuzuar. Nëse kjo është bërë në emër të rendit kushtetues dhe rregullave institucionale, a mund të ma shpjegoni si kanë gjetur vend pra kërkesat që çdo herë kundër shtesisë Kosovës nga Kisha Ortodokse e Serbisë në këtë projekt ligj? Faleminderit. Faleminderit. Zoti Lumira Abdigjiku ka fjalën. Faleminderit kryesues. Të nderuar kolegë deputet, unë do të flas vetëm shkurt për pjesën financiare të buxhetit.
në parim edhe Lida Demokratike e Kosovës edhe unë jemi në përkraje të ligjit në fjalë, por nuk jemi në përkraje të propozimit nga kryeministri që të hiqet paragrafi 3 i nenit të 12, ku thotë që qeveria nuk financion asnjërin prej bashkësive fetare. Pra, konsiderojmë që një ndryshim i tillë eventual e bën fillimisht pavlefshme deklaratën financiare të këtij projekt ligji, por gjithashtu e hap një derë të pakontrollueshme nëpërmjet këtij ligji. Pra, ne nëse hapim derën e shpërndarjes së parave buxhetore nëpërmjet këtij ligji, po pa kontrolluar edhe shpenzimet e subjekteve që rregullojmë, kemi bërë zgjidhje gjysmake. Prandaj unë në emër të LDK-s kërkoj edhe një herë sqarim se a do të votojmë kryesues ligjin që na është propozuar si tillë në formë të shkruar, apo amendamentet e dhëna në formë gojore përfshihen në votimin në fjalë, sepse nëse është kjo e fundit, LDK nuk do ta përkrahë një listë të tillë, sepse po them edhe një herë, bën ndryshime enorme në buxhetin e Republikës së Kosovës dhe në shpenzimet dhe në formën se si menaxhojnë paranë publike të Kosovës. Është diçka pa kontrollueshme. Ju faleminderit. Faleminderit sa për sqarim, ne kemi ligjin e qeverisë Kosovës dhe për atë ligj po flasim. Nuk po flasim për diskutimet me diskutime të reja. Kështu që mendoj ata që e kanë lexuar ligjin duhet përqendrohen tek ligji dhe jo tek diskutuesit. Por masi fola, unë ju kisha lutur që ta keni parasysh rëndësinë e këtij ligji dhe të bisedoni seriozisht në grupet e juve parlamentare para se të diskutohet në komisione që të merrni qëndrimet që duhet të merren në interes të asaj që i tha edhe kryeministri, edhe pse pa diskutime që s'është kusht. Në qoftë se ne po pretendojmë që po duam shkojmë në Evropë, duhet edhe ligjet i kemi të përafruara me legjislacionin evropian dhe jo me ligjet të cilat ndoshta nuk ju pëlqejnë disave dhe s'kemi çka bëjmë atë. Unë e kuptoj lobingun që e kanë bërë, sepse ka 2 vjet, 3 vjet që lobojnë komunitetet të ndryshme nga bashkësitë fetare, por shteti është shtet, duhet të ndërmerr masat dhe duhet ta miratoj ligjin që është në përputhje me legjislacionin evropian dhe jo me dëshirat e njërit apo tjetrit prej nesh. Fjalën e ka zoti Najt Hasani. Faleminderit nën kryetar, përshëndetje për kolegë deputet. Projekt ligji për ndryshimin e lirive fetare është që disa vite këtu në Kuvend Kosovës. Kemi qenë edhe pjesë e komisionit dhe kryetar komisionit kur ka ardhur ky projekt ligj. E kemi diskutuar disa herë dhe në Kuvend do të tërheq, ose ka shku në zgjedhje Kuvend dhe ka me të pasqyrtu ky projekt ligj. Kemi pas takime shumëta edhe me Bashkinë Islame, kishën ortodokse që nuk ka marrë pjesë ose nuk ka qenë interesume, edhe me kishën katolike. Kemi pas takime edhe me Bashkinë e Tarikateve, me protestanët nuk kanë qenë të interesuar, ndërsa është diskutuar dhe gjithë ajo që ta kemi një ligj të mirëfillt. Për ta pasur një ligj të mirëfillt, mendoj që paragrafet cilët janë këtu dhe o dash plotësohen ose o dash ndryshohen më herët, nuk i kanë mundësuar se nuk i mundsojnë. Ne kemi pas problemet me Bashkinë Islame, e cila deri më tash nuk është konsideruar si person juridik. Dhe kjo ka qenë një nga ato që ata kanë pas problemet deri më tash, përveç kishës ortodokse dhe kishës katolike që kanë qenë të regjistruar si persone juridik deri më tash. Edhe regjistrimi me anë të projekt ligji që e plotëson, besoj që e plotëson këtë normë, po në këtë normë mendoj që të bashkësitë fetare duhet shtohet, përveç bashkësisë të tarikateve që është bërë mirë që është shtuar, se është një grup mjaft i rëndësishëm në Kosovë, është i shtrirë në gjithë Kosovën dhe është po ashtu nëse diku krenohemi na si shqiptarë në përgjithësi, e kemi bashkësinë e tarikateve ose kryegjyshatën në Shqipëri në babatomor atje. Kjo do të thotë që të paktën në botë jemi të parë për një bashkësi fetare. Për këtë tjetër që unë kërkoj është po ashtu këtu përmendet bashkësia islame, kisha ortodokse, kisha katolike, bashkësia e besimit të hebrej, kisha protestane ungjillore e Kosovës, bashkësia e tarikateve, po mungon kisha ortodokse shqiptare.
cila është arsyeja mos ta kemi kishën ortodokse shqiptare, po ashtu si nga bashkësitë që është mjaft e rëndësishme. Nëse nuk e kemi kishën ortodokse shqiptare që në Kosovë, ku do t'jenë ata? Kujt do t'i nënshtrohen, apo do të krijojnë edhe ata vetë një bashkësi tjetër? Prandaj unë kërkoj që në paragrafin në nenin 4A, bashkësitë fetare të shtohet në fund atje ose në rand aty ku është kishët dhe kisha ortodokse shqiptare si bashkësi në vetën Kosovë, për shkak se një trashëgimi mjaft e madhe ortodokse është shqiptare dhe kështu që ajo duhet të jetë si element. Tjetra është që në paragrafin po ashtu 4.5 është të neni 4A, thot lirin për të manifestuar fen ose besimin e kanë të gjithë individat. Kjo është një e vërtet, është edhe në bazë të kushtetutës liria individuale e besimit, po vetëm ose në komunitet me të tjerat. Dhe kjo është tamam. Por thot edhe në qoftë se ata nuk regjistrohen dhe nuk marrin statusin e personit juridik. Nëse këta nuk regjistrohen, nuk marrin statusin e personit juridik, cila është arsyeja të ekzistojnë, e cila është arsyeja të jetë ky ligj, ne po kërkojmë anë të ligji të regjistrojmë gjitha bashkësitë fetare ose grupet që janë në anën e kundërt. Kjo i bie që çdo kusht mund të thot unë kam këtë bashkësi në mënyrë individuale edhe veprojnë në mënyra të ndryshme. Ne e njohim grupet fetare apo sektet ndryshme që janë nëpër botë, të cilët prezantojnë ekstremet ndryshme të rrezikshmërisë në formën individuale, që kanë krijuar edhe grupe dhe me ka 500 vetë, sikur se rasti i Japonisë, kur kanë qenë ato masakrat e tyre nga një grup caktuar që nuk ka qenë të regjistruar asnjëherë, ose ku i kemi rastet në Amerikë që janë po ashtu nga individ caktuar që kanë krijuar një rrjet vetin dhe e kanë prezantuar dhunën ekstreme, të cilën kemi viktima të shumta. Prandaj nëse nuk regjistrohen, atëherë cila është arsyeja të ekzistojnë? Nëse regjistrohen, pse nuk duhet kontrollohen, pse nuk duhet auditohen, cilët janë tyrat e tyre dhe ka i marrë ato ndihma. Ne sot përballemi me terrorizmin në gjitha anët, prandaj lejohet edhe kjo formë. Kjo do të thotë që ne po manifestojmë, apo ky kuvend po manifestojnë një formë të tillë të ekstremit që t'ju lejojë mundësitë e ekstremistëve të ndryshëm, të bashkësive fetare të ndryshme të japin dhe ata një ekstrem që neve na rrezikon shëndetin dhe jetën e njerëzve tanë. Prandaj për të mbrojtur ata, unë kërkoj që ose të jenë të regjistruar me ligj, ose të ndalohen ata cilët nuk të regjistrohen. Prandaj, nëse nuk regjistrohet, cila është arsyeja me ekzistu? Do thotë shteti ja jep mundësinë të veprojë në mënyrë të pavarur. Edhe kjo pavarësi e tyre na shkakton rrezikshmërinë të cilën mund ta kemi sikur shtetet të cilët janë. Ne jemi një popull i vogël dhe nëse him në këtë ekstrem, atëherë ne do të kemi një tragjedi tonë. Për ta mbrojtur këto, kërkoj që gjithë ata që janë si bashkësi të regjistrohen individualisht apo çfarëdo forme tjetër të regjistrohen mbas ligjit. Ata që janë kundër ligjit, ata të ndalohen. Faleminderit. Faleminderit, zoti Dardan Molliçaj ka fjalën. Faleminderit, kryesues. Qëndrimin e vetëvendosjes sigurisht që paraqiti shefi i grupit zoti Konjufca, po ndaj shqetësimin e njëjtë me deputetin Lumirin për çështjen e nenit 12 paragrafit 3, sa i përket asaj që kryeministri tha. Zoti kryesues, nuk ishte qëndremi njëri prej deputetëve, por ishte qëndremi kryeministrit të Republikës Kosovës. Dhe po du me shpjegu pse vetëvendosje ka problem nëse ky nen, përkatësisht ky paragraf hiqet, për shkak se është në dy drejtime. E para, ne në vetëvendosje kemi diskutuar gjatë që një prej mënyrave të rregullimit ndoshta të çështjes së problemeve të mundshme që dalin nga çështjet fetare, ka qenë që me u kontrollu financat e gjitha bashkësive fetare, duke u rregulluar përmes financimit shtetëror, po në njëjtën kohë ato dhe me qenë subjekt të cilat i raportojnë institucionet, që janë institucionet tjera. Në këtë formë çfarë prezantoi kryeministri është shumë problematike për shkak se e hek një paragraf i cili ja ndalon qeverisë me nda pare, sepse mënyra qysh po prezantohet nga kryeministri është problem edhe për faktin se tashmë kryeministri ka vendosur një praktikë për mendimin tam shumë ad hoc edhe në mënyrë shumë arbitrare të ndarjes së fondeve nga buxheti i Republikës Kosovës. Dhe heqja e këtij paragrafi vetëvendosin e kthen në pozicionin që nuk do ta voton këtë ligj,
për shkak se ja mundson këtij kryeministri, po ndoshta edhe kryeministra të tashëm, që më shpërndaf pare në bashkësi të ndryshme fetare për ndihma të ndryshme, të cilat mund të kesh përdoren në të gjitha drejtimet. Kështu që është mirë nëse ju e merrni përsipër si kryesuesi i seancës që ne po votojmë ligjin me këtë paragraf, atëherë vetëvendosja e voton ligjin. Nëse ligji po pëson ndryshim në këtë paragraf, për neve është shumë i ndihshëm dhe si vetëvendosje po ashtu nuk e votojmë këtë projekt ligj për shkak se krijon një hapësirë shumë të madhe përveç dëmtimit buxhetit që e tha zoti Abdi Gjiku, për mendimin tam edhe më të madhe të keqpërdorimeve të ndryshme dhe financimeve të ndryshme të bashkësive ndryshme fetare në mënyrë krejtësisht ad hoc dhe të parregulluar me buxhet. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Proceduralisht, qeveria ka drejt të tërheqë ligjin, nuk ka drejt të ndryshoj ligjin kur është në shqyrtim. Për mos me zgjatë më shumë. Fjallën e ka zoti Memli Krasniqi. Faleminderit nderuar kryesues, të nderuar deputet ministra. Në fakt, kur e kom kërku fjallën ka qenë pikrisht për çështjen që 2-3 herë po diskutohet që cili është teksti. Ne falenderojmë kryeministrin edhe për ekspozen, edhe për propozimet që i dha, po besoj që është tashmë e qartë dhe për gjithë deputetët, veçanërisht për ata që se kanë mandatin e parë, që teksti kur të vjen seancë nuk mundet me ndryshu ad hoc. Andaj besoj që është qarut shumë mirë që ne po votojmë për projekt ligjin i cili në tekstin e tij e ka edhe këto 2 paragrafe të cilat kryeministri propozoi. Nëse kryeministri në procedurë të matutjeshme propozon vetë apo përmes deputetëve të caktuar që kjo mohek, ato do të shqyrtohen në procedurën e ardhshme nëse sot e kalojmë këtë ligj në parim, për çka besoj që qëndrimin e PDK-s e dini që do ta votoj parimisht për don pastaj kontributin në fazat e ardhshme. Me qenë se mora fjalën, po i them vetëm edhe një 2 fjali. Sot dominon në këtë seancë për këtë projekt ligj debati për bashkësitë fetare, ndërsa ligji nuk është ligj për bashkësitë fetare, por për lirinë fetare. Dhe para gjithash liria është individuale, është një drejt e garantuar me kushtetut, dhe para se të flasim për lirinë kolektive të besimit dhe të asociimit dhe të grupimit në fe apo religjione apo në besime të ndryshme, bashkësi fetare, ne po flasim për lirinë e secilit individ, person në Kosovë me besu ashtu siç ata besojnë dhe ashtu siç ata dojnë. Mendoj që në fazën e ardhshme kushdo që të jetë në komision, po edhe në komisionet funksionale duhen ta kemë parasysh që po flasim për drejtat dhe lirinë e secilit qytetar të Kosovës dhe këto liri nuk do duhet të cenoheshin pavarësisht në qëndrimeve që mund të kenë bashkësitë të caktuara. Faleminderit. Faleminderit. Nuk ka tjerë të paraqitur në emër të komisionit, prap e ka kërku fjalën zonja Bale. Hvala vam puno. Otprilike ste rekli ono što je i pravilo i ono što sam ja htjela da kažem. Znači ono što je premijer danas rekao, oni će u ime vlade doneti napismeno u funkcionalnoj komisiji kao amandmani za moguću promjenu zakona. Danas trebamo da glasamo zakon onakav kakav je ispred nas. Sve ono što smo danas pričali normalno čekamo u komisiji i očekujemo da ćemo imati podrške u komisiji, a i za drugo čitanje. Hvala vam puno. Atëherë, në fund, u paraqiten edhe 2, ne dëshëm e ndërprej debatin dhe kur flet i funit kryetari komisionit të tjerë, pastaj s'ka nevojë të flasë. Kështu që jeni paraqit me vonesë zotit Topalli dhe Mikulovci. Si është çështja e numrave?
mjekësi të vogël. Atëherë, duhet ju them që në shall janë 84 deputet, do me thonë kemi më shumë se 2/3 për votim. Kemi 17 pjesëtar të komuniteteve që si pas rregullave kushtetuese duhet të marrin pjesë në këtë ligj në votim dhe duhet kemi 2/3 e po me shumicë në 61 duhet votojnë të tjerë dhe për prej pakicave 11 duhet votojnë prej komuniteteve. Atëherë lus regjin dhe deputetet të përgatiten për votim, por para se të votojmë duhet pyes a ka dikush që nuk ka kartel. Dhe të gjithë keni kartela, atëherë votojmë tani. Unë konstatoj që kanë votuar 78 deputet, 61 kanë votuar për, 4 kanë abstenu, 4 janë kundër dhe 13 kanë abstenu. Tani po presim njoftimin e regjisë sa i përket votimit të komuniteteve. Regjia ju lutem numëroni votat e komuniteteve.
Atëherë kemi një problem të vogël sa i përket kartelës Korab Sideut, si ka funksionuar mes 62 vota, apo se ndryshon kjo rezultatin. Për votimin nuk ndryshon diçka, sepse janë 61 vota, prej tyre 15 nga pakica, dhe konstatoj që Kuvendi me 61 vota për 13 abstenime, 4 kundër, prej tyre 15 vota nga komunitetet, miratoj në parim projekt ligji numër 06L001 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 02L31 për lirit fetare në Kosovë. Ngarkohen komisioni funksionar dhe komisionerët e përhershëm që në afatin e parapar me rregulloren e Kuvendit ta shqyrtojnë projekt ligjin dhe Kuvendit ja paraqesin raportet me rekomandime. Pika e 5 të rënit të ditës është shqyrtimi i pari projekt ligjit për ndryshimin projekt ligjit për kryeqytetin e Republikës së Kosovës, Prishtinën. Në bazë të linjit 5 të 6 të rregullores së Kuvendit, Komisioni Funksional për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka shqyrtuar projekt ligjit dhe Kuvendit i ka rekomanduar miratimin e tij. Ftoj ministrin Ministri i Administrimit Pushtetit Lokal nuk është këtu. Kryeministri ka autorizuar zotin Kujtim Gashi që para deputetëve të Kuvendit të paraqesë dhe arsyetoj projekt ligji. Zoti Gashi, keni fjalën. Faleminderit të nderuar nën kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar kolegë ministra. Mungesë të kryeministrit më lejoni që në emër të qeverisë së Republikës Kosovës të juftoj që ta miratoni këtë projekt ligj, pasi që i njëjti ka kaluar edhe në procedura tjera të parapara dhe i plotëson të gjitha kushtet për votim. Ky ligj është miratuar nga qeveria e Republikës Kosovës dhe Prishtina si kryeqytet për herë të parë do të trajtohet me ligj të veçantë, i cili do të jetë në funksion të zhvillimit të gjithanshëm të kryeqytetit të Republikës së Kosovës, Prishtinës. Andaj, duke pasur parasysh rëndësinë e këtij ligji, të nderuar deputet, ju ftoj që ta votoni në parim këtë ligj dhe t'i mundsoni plotësimeve eventuale deri te miratimi final i këtij ligji. Ju falenderoj. Faleminderit. Ftoj kryetarin e Komisionit Funksional, zotin Ajit Hasani, që ta paraqesë dhe arsyetoj raportin e komisionit. Faleminderit nën kryetar, përshëndetje ministra. Komisioni në mbledhjen e mbajtur në 27/10/2017 ka shqyrtuar në parim projekt ligjin numër 06L012 për kryeqytetin e Republikës Kosovës Prishtinën dhe vendosi që Kuvendi të paraqesë këtë rekomandim, të miratohet në parim projekt ligji për kryeqytetin e Republikës Kosovës Prishtinën. Mendoj që ky projekt ligj duhet të kalojë në parim dhe si komision kemi mundësinë ta ndryshojmë, plotësojmë, amandamentojmë. Në ky projekt ligj në përgjithësi nuk i plotëson gjitha ato kërkesat për një kryeqytet të Republikës Kosovës, po ky projekt ligj i ka disa tmeta të cilët nuk kanë mund ndoshta t'i përmirësojnë, për shkak se në trajtimin e tij nuk është bërë ashtu si duhet në plotësim. Është një nga gabimet që është bërë që ky projekt ligj nuk është marrë si model nga ligjet e kryeqyteteve të ndryshme të Evropës apo edhe të rajonit, po është marrë bashkim modelesh të kryeqyteteve të cilët e kanë bërë dhe bëjnë jo funksional. E para është që nuk ka një shtrirje, e dyta në aspektin e kryetarit vetëm i ndrohet emri se është i njëjti kryetar, dhe e treta është që ky i ka çështjen e policisë, drejtorisë policisë, po ashtu edhe të çështës shëndetësisë, të cilat trajtohen në mënyra të ndryshme në raport me kryeqytetet të tjera që i kanë. Një gabim tjetër është që duhet të eliminohet është çështja e licencimit të operatorëve shëndetësor, të cilët i kalojnë kryetarit të kryeqytetit, ku është shkelje e ligjit të shëndetësisë, sepse atje i lishon licencat Ministria e Shëndetësisë. Prandaj ne do të angazhohemi që më të jenë amendamentime të plotësimit të ndryshimi të ligjit ta bëjmë edhe në të ardhmen në afatin kohor që e kemi sipas rregullores të Kuvendit të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit.
Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare, grupi parlamentar I Lëvizjes Vetëvendosje, Zonja Pantina. Faleminderit. Falenderojmë edhe qeverinë që më në fund e sollin e kuvend ligjin për kryeqytetin, një ndaj ligjet më të diskutuara dhe të debatuara në publik, por që asnjëherë deri më tash nuk I ishte dhënë mundësia deputetëve të diskutojnë për përmbajtjen e këtij ligjit. Po ashtu unë du të besoj se edhe diskutimi për përmbajtjen e projekt ligjit sot do ta ketë parasysh interesin e qytetarëve të Prishtinës dhe jo kush e qeveris atë, ndonse unë I uroj kryetarit të rizgjedhur të Prishtinës punë të mbarë. Sa I përket projekt ligjit, në fakt ky projekt ligj në përgjithësi është I mirë dhe janë 4 risi apo 4 çështje që rregullon dhe janë të reja e të cilat nuk I ka pasur projekt ligj, nuk I ka gëzuar kryeqyteti deri më tani. E para është ndarja e një grandi shtesë prej 4% nga grandi total për komuna. Ndonë se mendoj se shuma duhet diskutohet dhe për mendimin tem nuk është e mjaftueshme, megjithatë është më se e nevojshme dhe e drejtë që kryeqyteti të ketë një grand shtesë për të mundur të ofroj me cilësi shërbimet e nevojshme jo vetëm për banorët të përhershëm në bazë të cilit ndahet granti qeveritar për komunat, por për faktin se Prishtina ofron shërbime për një numër shumë të madh të banorëve sesa numrin e banorëve të përhershëm apo banorëve rezident qysh quhet në ligj. Sepse në Prishtinë jeton një numër I madh I stafit diplomatik, të cilët nuk konsiderohen dhe nuk janë banorë të përhershëm të Prishtinës, jeton një numër I madh I studentëve, të cilët pjesën më të madhe të vitit, do të thotë pothuaj 9 muaj të vitit e kalojnë në Prishtinë dhe vetëm 3 muaj të vitit jetojnë në komunat prej nga vinë dhe po ashtu është një numër I madh I qytetarëve, I njerëzve, të cilët ditën e kalojnë në Prishtinë për shkak se punojnë në për institucione të ndryshme, qoftë publike, qoftë private, dhe vetëm në mbrëmje kthehen në komunat e tyre. Dhe për të gjithë këta banorë, për të gjithë ta qytetarë që nuk janë banorë të përhershëm, komuna e Prishtinës, në këtë rast kryeqyteti, duhet të ofrojë shërbime. Prandaj besoj se ky grand shtesë do t'i mundsoj kryeqytetit të rrisë kapacitetet e saj në mënyrë që të rrisë palështu cilësinë e shërbimeve që ofron për qytetarët e vetë. Çështja e dytë ka të bëjë me ofrimin e shërbimeve shëndetësore. Prishtina është ndër qytetet e vetme të mëdha e cila nuk ofron shërbime dytësore apo shërbime sekondare mjekësore dhe gjitha këto shërbime janë kryer nga qendra e shërbimit klinik universitar e cila është e thirrur të ofrojë shërbime terciale. Prandaj edhe kjo është një e mirë me cilën shpresojmë se komuna do të mund ta themeloj dhe kur themi themeloj spitalin nuk do të thotë vetëm ta ndërtoj ndërtesën e spitalit, por ta bëj atë funksional në mënyrë që të ofrojë shërbimet sekondare për banorët e kryeqytetit. Dhe çështja e tretë, edhe e cila ka ngjallur më së shumti edhe diskutim në komision, është ajo e ofrimit të sigurisë dhe rendit publik në kryeqytet. Shqetësimet e policisë Kosovës mendoj se janë të paqëndrueshme kur thonë se me këtë ligj senohet vija atyre komanduese. Në shumë kryeqytete të Evropës, por edhe me gjerë, kryeqytetet e kanë policinë e vetë. Disa raste është polici metropolitane apo policia bashkiake, gjë të cilën në fakt nuk e rregullon, nuk e ofron ky ligj, megjithatë ky ligj I mundson kryeqytetit, qeverisë e Prishtinës, që të ketë një departament të veçantë I cili ndodhet dhe do të jetë në kuadër të policisë së Kosovës, e cila do të mund të ofronte siguri dhe rend në kryeqytet. Në takimin e Komisionit Parlamentar me rastin e shqyrtimit këtij projekt ligje, zyrtarët e policisë Kosovës
veçanti kanë shpreh shqetësim për emrimin e komandantit policisë për Prishtinën, por kjo, sipas këtij projektligji, nuk e cënon as pak vijën komanduse, pasi që komandanti policisë do të propozohet nga kryetari i komunës, por ai do të emërohet nga drejtori i përgjithshëm. Por është një çështje tjetër e cila nuk rregullohet dhe nuk përmendet fare në këtë projektligj, dhe unë shpresoj se nëse nuk rregullohet me këtë projektligj, atëherë Ministria e Administratës Publike do ta ketë parasysh me rastin e hartimit të ligjit për pagat, sepse është e padrejtë që një tazëm drejtori i urbanizmit të paguhet njëjtë sikur në Prishtinë e sikur për shembull në komunat si Juniku, Klokoti apo Parteshi. Ngjashëm është pashtu e padrejtë që një drejtor tazëm i shërbimeve publike i komunës së Prishtinës, i cili duhet të ofrojë shërbime për rreth gjys milioni banor, të paguhet njëjtë si një drejtor i drejtorisë dikasterit të njëjtë, tazëm në një komunë e cila shërbimet i ofron për rreth 5.000 banor, dhe po ashtu njëjtë nuk është përgjegjësia njëjtë si e kryetarit të komunës së Prishtinës, gjithsesi kryeqytetit, dhe si e kryetarit të komunës së tazëm Parteshit, Junikut apo Mamushës, komuna të cilat menaxhojnë me një numër rreth 3.000 deri në 5.000 banor, prandaj edhe kompenzimi për punën dhe përgjegjësinë e tyre duhet të jetë meritor në bazë të përgjegjësisë, punës, vëllimit të punës që ata kanë, e jo thjesht në bazë të titullit të pozitës që ata mbajnë. Edhe njëherë unë i bëj thirrje Ministrisë së Administratës Publike që me rastin e hartimit të ligjit për pagat ta ketë parasysh edhe këtë fakt. Në parim, Lëvizja Vetëvendosje do e votoj ligjin për kryeqytetin. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike, zoti Zharku, po më duket është paraqit. Zoti Zharku, Hikmet Ramoni. Faleminderit i nderuar kryesues, të nderuar kolegë deputet, të nderuar ministra. Më lejoni që shkurtimisht paraqes edhe opinionin, mendimin e grupit parlamentar Lidhjes Demokratike. Komuna e Prishtinës aktualisht posedon statusin ligjor që nuk dallon nga statusi ligjor i komunave të tjera në Republikën e Kosovës, bile disa nga kompetencat shtesë që ju njihen disa komuna në sferën e shëndetësisë, arsimit, kulturës, sigurisë e tjera nuk i njihen edhe Prishtinës. Pra ligji për veçeverisë lokale nuk adreson sfidat e shumta të organizimit, funksionimit dhe administrimit efikas të jetës publike në kryeqytet. Gjithashtu është e ditur se në fund të vitit 2015 është miratuar nga qeveria atëhershme koncept dokumenti për ligjin për kryeqytetin. Ky hap është pasuar nga hapa të tjerë të domosdoshëm në procesin e hartimit ligjit, përkundër vështërsive prej atyre normale të kuptueshmeve, procedurale deri te ato më të pakuptimtat, projekt ligji është nxjerrë në diskutim publik javën e 2 nëntorit 2016. Në javën e parë të dhjetorit 2016 janë bërtur këshillimet finale me ekspert dhe shoqërinë civile për harmonizimin e draftit final. Pas kësaj, drafti final është dërguar në Ministritë e Linjës, Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Financat për komentet përfundimtare dhe për dakordimin final. Këtë kjo punë është bërë edhe me përkrahjen e qeverisë zvicerane, respektivisht projektit Demos. Ekspertët e angazhuar për post tjerash kanë pasur obligim që të përpilojnë edhe një material plotësues ku do të specifikoheshin të gjitha aktivitetet shtesë të kryeqytetit që bëjnë të dallojnë nga qytetet tjera, veprimet e administratës komunale lidhur me këto aktivitete, përfshi edhe koston financiare të tyre. Nga drafti që ne e kemi marrë, shihet se zgjidhjet që ofrohen nuk janë të dagortuar dhe harmonizuar deri në fund, krijojnë konfuzion dhe sigurisht shqetësojnë deri te pyetja pashmangshme se apo bëjmë ligj për kryeqytetin apo po bëjmë një ligj i cili ja shton disa kompetenca komunës së Prishtinës, ja rrit pak buxhetin dhe shkakton një mori probleme me zbatimin e ligjeve aktuale që rregullojnë shumë fusha të jetës publike. Të nderuar deputet, me draftin e ofruar
dhe materialin që kemi pas përpara dhe që kemi shërtu, ende nuk jemi të sigurt se granti shtesë në lartësi jo më pak se 4% e grantit përgjithshëm të komunave është i duri për gjitha specifikat që ka komuna e Prishtinës. E dyta, se nuk janë harmonizuar me Ministrinë e Punëve të Brendshme çështjet e kompetencave të sigurisë publike pa cenuar kushtetueshmërinë dhe ligjin për policinë. Siç u cek edhe më herët, problematika e organizimit unik të Policisë së Republikës Kosovës, emërtimi i drejtorit të Policisë së Kryeqytetit dhe raporti kompetencave dhe përgjegjësive të drejtorit të Policisë së Kryeqytetit me drejtorin e përgjithshëm të policisë në njërin anë dhe me Kuvendin komunal dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme në anën tjetër. E treta, si do të kalohen problemet dhe shqetësimet e ngritura edhe në komision për kompetenca shtesë në sferën e shëndetësisë nëse nuk janë të mbyllura dhe të dakorduara deri në detaje me Ministrinë e Shëndetësisë këto dilema. A është bërë propozuar zgjidhja e duhur për çështjen e licencimit të institucioneve shëndetësore në territorin e kryeqytetit dhe në kompetencën e kujt do të jetë spitali i ashëm i përgjithshëm i kryeqytetit dhe cila do të jetë lidhja ligjore me shërbimin spitalor klinik universitar Kosovës. Këto edhe ndoshta do të bënë këto çështje dilema rreth fushës shëndetësisë ndoshta do të harmonizohen më lehtë sepse është kaluar në qeverinë e kaluar dhe koncept dokumenti për plotësim ndryshimin e ligjit të shëndetësisë dhe sigurisht që aty do duhet të kihen parasysh edhe këto kompetenca shtesë për kryeqytetin. Të nderuar kolegë, gjithashtu ligji për kryeqytetin do duhet të adresojë qartë dhe qartë se cila është kompetenca e kryeqytetit respektivisht Prishtinës për themelimin e ndërmarrjeve publike komunale. Sikurse që duhet të qartësohet me ligj raporti respektivisht bashkëpunimi ndërmjet kryeqytetit dhe autoriteteve qendrore në të ardhmen pa lënë mundësi për keqkuptime dhe kundërshti. Duke u nisur nga kjo që tham, po shifet se gjitha këto dilema duhet të adresohen në mes dy leximeve dhe se lidhja demokratike e Kosovës do të jetë serioze, do të jetë konkrete dhe shumë e përkushtuar që të nxjerrë një ligj i cili do të jetë ligj vërtet për kryeqytetin e Prishtinës dhe me këtë fundja japmi fond një çështje të ngritur që disa herë edhe që buron edhe nga Kushtetuta e Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Gjevahiri Izmoku ka fjalën e emër të grupit parlamentar të PDK-s. Faleminderit nën kryetar, përshëndetje për ministrat e kabinetit, përshëndetje për gjithë kolegët deputet dhe qytetarët e cilët janë të na përcjellë. Edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka shqyrtuar projekt ligjin për kryeqytetin e Prishtinës dhe përshëndet sigurisht vendimin e qeverisë për sjell në miratim, po ashtu do të jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë në gjitha komisionet ku do të cilët ky ligj, edhe pse pra deri sot nuk kemi pas përveç ligjit për qeverisin lokale, nuk kemi pas një ligj i cili rregullon mënyrën e funksionimit të kryeqytetit, pra vetëm si definicioni si komunat e përgjithshme në nivel të Republikës. Të gjitha vërejtjet të cilat i thanë, përfshirë edhe kryetarin e komisionit dhe kolegët nga grupe tjera parlamentare, edhe grupi i Partisë Demokratike i ka pasi të arsyeshme me i diskutu, mirë po besoj që në komisionet përkatëse kemi me pas mundësi me shqyrtu dhe gabimet të cilat apo lëshimet të cilat kanë ndodhur gjatë amandamentimit të përmirësohen. Nuk mund të përjashtojmë faktin që kemi pra ndërhyrje në disa ligje, i përmendin edhe kolegët e nderuar që në çështjen e sferës së shëndetësisë, kompetencave në mënyrën se si trajtohet çështja e shëndetësisë. Pastaj kemi tek fakti që interferon edhe në ligjin për organizimin dhe hierarkinë e policisë Kosovës, ku zyrtar politori kanë dhënë vërejtjet e tyre dhe ne i kemi pas parasysh si anëtarët komisionit, meqense vetëm është në parim, ne kemi me pas mundësi pra që diskutojmë dhe nuk mund të anashkalojmë faktin që ka interferime. Më lejoni theksoj që për neve është shumë e rëndësishme si deputet që po diskutojmë për herë të parë do të mundohemi që të bëjmë një ligj shumë të mirë dhe kemi obligime që të bëjmë një ligj të mirë, duke marrë shembull edhe nga ligje tjera të cilat mund të jenë përafërsisht të njëjta me karakteristika pra në rajon, që të bëjmë rregullimin dhe organizimin në mënyrë më të mirë të funksionimit të kryeqytetit të Republikës Kosovës.
Ligji për kryeqytetin, ky projekt ligj ka interferime edhe në ligje tjera, për shembull edhe në ligjin për administratën shtetërore, ku kemi në mënyrën se si funksionon pra organigrami i pozicioneve në brenda komunës. Ligji i ri, projekt ligji thotë që do të ketë kryetarin dhe 2 nënkryetar, ndërsa deri tani me organizim tek ligji për qeverisje lokale kemi 1 nënkryetar që i bën komuniteti shumicë dhe 1 tjetër nga komunitetet tjera. Pra në këtë drejtim kemi arsye me kërku sqarime, sepse nëse ne do të bëjmë 1 nënkryetar të dytë, atëherë duhet patjetër që të kemi një bashkëpunim edhe me agjencionin e statistikave për numrin e banorëve, përkatësisht edhe numrin e komuniteteve tjera. Pra këtu s'kemi sqarime. Gjithashtu, ne gjatë punës tonë në komisionet tjera kemi nevojë që të konsultohemi me ekspert të fushave përgjegjëse për gjithë sektorët të cilët mbulojnë kryeqytetin, me qenë se për herë të parë po bëjmë ligj pra për kryeqytetin. Sigurisht që ne si grup parlamentar jemi pro miratimin të parim dhe urojmë që të kemi një punë të mbarë deri në versionin final, që shihet që do të ketë një punë goxha të mirë. Faleminderit. Faleminderit. Grupi parlamentari AK-s, kush e ka, Dauti apo Selmonaj? Zoti Selmonaj. Faleminderit. I nderuar kryesues, të nderuar kolegë deputet. Qeveria e ka adresuar projekt ligjin në Kuvend, sipas strategjisë legjislative. Gjithashtu, Komisioni Funksional e ka shqyrtuar projekt ligjin para miratimit në parim sipas rregullores së Kuvendit. Me këtë projekt ligj, parashihet që Prishtina si kryqëzet i Kosovës të ketë status të veçantë juridik. Territori i Prishtinës mbetet i njëjtë sipas ligjit për kufit administrativ të komunave. Ky projekt ligj ka rëndësi sepse me të rregullohet organizimi dhe funksionimi i kryeqytetit dhe kompetencat shtesë të cilat komunës i caktohen me këtë projekt ligj. Si kompetencë shtesë, kryeqyteti ka grant veçantë, ka policinë komunale, spitalin si dhe ndërmarrjet publike komunale, termokosin, pastrimin dhe ujësjellsin. Mbi bazën e këtij projekt ligji, kryeqyteti gjithashtu i ndështrohet mbikëqyrjes nga autoritetet qendrore në pajtim me ligjin për veçqeverisje lokale. Prishtina me këtë projekt ligj do ta ketë përkrahjen e autoriteteve qendrore për ushtrimin e funksioneve dhe veprimtarisë së vet. Të nderuar kolegë deputet, ky projekt ligj, edhe pse i vonuar, por i domosdoshëm, është i mirëpritur nga të gjithë, në veçanti nga qytetarët e Prishtinës. Asnjë parti politike e as më pak Parlamenti i Republikës së Kosovës duhet ta sheh këtë projekt ligj në prizmin se kush do ta udhëhesë sot Prishtinën apo në të ardhmen. Ky projekt ligj nuk është një projekt ligj politik, por është në të mirë të Prishtinës si dhe të kryeqytetit pra të Republikës së Kosovës. I vlerësoj angazhimet e legjislaturave të mëparshme për ta shtyrë përpara këtë projekt ligj, por mbase ka munguar vullneti politik që ky projekt ligj të jetë i përfunduar. Unë dua të besoj që këtë herë projekt ligji i proceduar në Kuvend nga qeveria e udhëhequr nga zoti Ramos Haradinaj do ta ketë mbështetjen e gjitha grupeve parlamentare, duke respektuar afatet e përpara me rregulloren deri tek fillimi i implementimit, e që ne besojmë që do ndodhë në vitin 2018. Kjo është në vullnetin tonë përbashkët, prandaj kolegë nderuar të gjitha grupeve parlamentare, ju ftoj që bashkë ta bëjmë ligjin e shumë pritur dhe të domosdoshëm për Prishtinën. Grupi parlamentar i AK-s e përkrahon për miratimin e projekt ligjit, si dhe do të kontribuojë gjatë fazës së amendamentimit për ndryshimet eventuale. Faleminderit shumë. Zoti Milajm Zeka, në emër të grupit parlamentar Nisma. Faleminderit, kryesues, nuk po e zgjas edhe besoj që do marrim pauzë, jemi lot gjithë deputet, kështu. Por në parim Nisma konsideron që më mirë është të kemi 10 euro në xhep se sa 0 euro. Dhe këto debatet shpeshherë po bën, hala po mendojmë që jemi në fushata kështu. Është mas pari turp që nuk ekziston deri me sot ligji për kryeqytetin, për Prishtinën. Këtë është më mirë me diskutu pse s'kemi pas ligj deri me tani. E dyta, ne nuk po zbulojmë kur gjë se gjitha ligjet i kemi copy-paste ja prej Zagrebit, ja prej Ljubljanës. Kështu që
Edhe Tirana e ka ligjin për kryeqytetin e vendit, edhe Shkupi e ka ligjin për kryeqytet dhe ne duhet ta kemi atë ligj dhe në emrin e grupit parlamentar të nismes e mbështesim fuqishëm këtë ligj. Ma mirë të kemi një ligj të keq për kryeqytetin, se sa të mos kemi ligj fare. Dhe ky ligj nuk është bërë deri me tani vetëm për shkak të inateve dhe ndërskancave politike. Këtu nuk flitet për ligje, po flitet për politik. Nuk ekziston të shumica e deputetëve në Parlamentin e Kosovës interesi për krijimin e shtetit, për forcimin e shtetit, të institucioneve, po për forcimin e kaprigjozeve të ndryshme dhe inateve të ndryshme politike. Po të ekzistonte minimumi i dashurisë për krijimin e institucioneve shtetërore, Prishtina nuk do të ishte deri sot pa ligj për kryeqytet. Prandaj mbi bazën e kësaj dhe i lus kolegët e mi deputet të mendojnë pak të ritmi i punës të Kuvendit. Ne, me sa unë gjykoj, qofsha i gabum, por nuk shoh deri me sot që ne në parlament kemi mbajt ndonjë seancë normale parlamentare. Vazhd zoti prej sotit e tutje, parlamenti do të normalizohet, gjendja në parlament do të normalizohet dhe ligjet nuk do të shikojmë me dioptrinë e politikës, po me dioptrinë e interesit të shtetit Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, Vilaim, shpresoj portalet kanë me shkru me neja që ka the. Fjallën e ka Zoti Kinolli. Faleminderit, i nderuar kryesues, të nderuar ministra, kolegë deputet. Edhe grupi parlamentar 6+ e ka shqyrtu projekt ligjin për kryeqytetin e Republikës Kosovës, gjithësisht Prishtinën. Pa dashur me i përsërit ato që u thanë nga kolegët e mi paraprakisht, ne në parim e përkrahim këtë projekt ligj, ndërsa kontributin ton do të japin në punën përmes komisioneve parlamentare. Faleminderit. Faleminderit. Radha është e deputetëve, fjalën e ka zoti Sami Kurteshi. S'është. Atëherë zoti Topalli, pra, është. Faleminderit kryesues. Po i ndëgjova vërejtjet e grupeve tjera parlamentare deri tani, posaçërisht lidhjes demokratike të Kosovës dhe pajtohem me disa vërejtje që kanë të bëjnë me përcaktimin e kështu çështjeve që kanë të bëjnë me raportin me autoritetet qendrore, por nuk pajtohem me atë që i përket hierarkisë policisë. Çështja e policive komunale është një çështje e cila është rregulluar në shumicën e vendeve evropiane, madje në disa shtete si në Gjermani ekziston policia komunale qysh prej themelimit të Republikës së parë parlamentare në vitin 1918. Unë kam shiqur kryesisht ligjet cilat janë në Austri, Zvicër e Gjermani. Nuk ka ndonjë problem sa i përket zinxhirit komandues, për arsye se detyrat që merr policia komunale janë kryesisht detyra të cilat i bën edhe ashtu policia, dhe kjo çështje është rregulluar me ligjin e policisë. Kjo thuhet edhe në ligj, kështu që në këtë drejtim nuk ka asnjë problem, për arsye se krijimi i policisë, respektivisht funksionalizimi i policisë komunale i sjell respektivisht i ndihmon edhe vetë policisë së përgjithshme, për arsye se detyrat caktuara të cilat kanë të bëjnë me sigurinë publike, me qetësinë dhe rregullin, janë çështje të cilat pastaj i merr përsipër policia komunale, po nuk ndryshon në të përgjithshme, nuk ndryshon asgjë. Prandaj dhe kjo çështje e zinxhirit komandues po shtrohet kot si problem, sepse nuk në këtë kuptim nuk ndryshon asgjë, sepse kjo çështje është e rregulluar me ligj. Faleminderit. Zoti Lumir Abdixhiku, pa fjalën. Faleminderit kryesues, të nderuar kolegë deputet. Unë du ta trajtoj çështjen e ligjit për kryeqytetin
pa ndonjë ngjyrim politik, vetëm si çështje të kryeqytetit, qytetit më të madh, dhe në vime fjalën e përfaqësuesit tonë, zotit Ramani, do të them se është ligj i domosdoshëm, por kam frikën që po e rregullojmë pak ose fare çështje thelbësore që ndërlidhen me kryeqytetin e Kosovës. Dhe du ta fokusoj shkurtimisht diskutimin në dy çështje. Në të parën, në idenë që Prishtina është natyrisht kontribuesi më i madh dhe kryesor i buxhetit të Republikës, me 1/3 e parave të kontribuara në buxhet dhe po aq me kontribut në bruto produktin vendor të Kosovës. Njëkohësisht, Prishtina është konsumuesi edhe më i madh i aktiviteteve publike në vend dhe administrative, si që janë ndërgravituese shumë qytetarëve të Kosovës. Pra në thelb të zgjidhjes së problemeve të kryeqytetit është financimi. Dhe thënë drejtën, ligji sado që bën përparim të lehtë nëpërmjet grantit prej 4 rritjes së grantit ose ndarjes së grantit të veçantë prej 4%, si prag minimal natyrisht, është i pamjaftueshëm. Sepse granti i përgjithshëm i komunave sot në buxhetin e Republikës, ministri korrigjon nëse jam gabim, është diku rreth 179 milion euro në vit. Dhe i bie që 4% e 179 milion eurove në vit është jo më shumë se sa 7 milion euro në vit që po i shtohet Prishtinës. Pra po japim kompetenca, po japim obligime të reja, por me gjitha probleme që po i theksojmë në Prishtinë, me zgjidhje për 7 milion shtesë në buxhet, dorën në zemër është jo signifikante, është e parëndësishme, sa do godo që është hap pozitiv. Pra unë po kërkoj që të trajtojmë këtë problem si të kryeqytetit, dhe që këtë vlerë ta trajtojmë me seriozitet pak më të madh. Unë edhe në buxhet kam vërejt se projektet më të mëdha të kapitalit natyrisht shkojnë larg nga Prishtinës. Madje edhe stadiumin që e patëm në kryeqytet e larguam prej Prishtinës. Pra ka mungesë serioze të investimeve qendrore përkundër po themi 1/3 së kontributit financiar në buxhet. Dhe po besoj që kish me qenë drejt, si kryeqytet, me gjitha nevoja që ka, jo vetëm të banorëve të Prishtinës, po të gjitha atyre që shfrytëzojnë shërbimet e kryeqytetit, që këtë grant ta kemi më të lartë se sa vlerë reale 7 milion euro. Ju faleminderit. Faleminderit, zoti Daud Haradinaj. Faleminderit kryesues. Koleg deputet, u mundova pak me boni ma shumë një shpjegim se shkanen kupton ky ligj. Para do të thonë ky rregullon statusin e kryeqytetit në bazë të kushtetutës Kosovës, edhe që shumë mirë që po bëhet. Do të thotë ky jep përgjegjësi njësie veçanteve të qeverisjes lokale kryeqytetit. Kryetarit komunës ose kryetarit bashkisë i jep kompetenca shtesë, por natyrisht i jep kompetenca shtesë edhe asamblesë ose kuvendit komunal. Do të thotë do t'i rriten kapacitetet kuvendit komunal. Çfarë përgjegjësie shtesë mund t'i japim? Ne kemi sigurinë publike. U diskutua edhe para falëve. Do të thotë policia themelon drejtorinë e policisë për kryeqytetin. Policia themelon drejtorinë e policisë për kryeqytetin. Ndërsa kryetari i komunës ose kryetari i bashkisë i propozon drejtorit policisë dy emra të cilët njëri prej tyre edhe e merr detyrën. Po ashtu kryetari i kryeqytetit pas aprovimit nga kuvendi komunal i propozon minimumin 2 kandidat. Do të thotë është e zgjidhur në kjo temë, po tash se sa kompetenca do të kenë ata drejtorët policisë, kryesisht janë për sigurinë e zonës territoriale sa e menaxhon kryetari edhe kuvendi i kryeqytetit. Kuvendi i kryeqytetit ka të drejtë të kërkojë nga drejtori i policisë se kryeqytetit të informojë lidhur me gjendjen e sigurisë. Me kërkesë të kryetarit të kryeqytetit, policia e Kosovës në pajtim me ligjet për policinë themelon njësi të veçanta, duke u bazuar në nevojat e kryeqytetit. Do të thotë është të shpjeguar deri diku. Përgjegjësi shtesë që ka kryetari i kryeqytetit është mbrojtja shëndetësore, krijimi i spitalit të kryeqytetit. Nuk po bëhet llaf për spitalin e përgjithshëm, po bëhet llaf për spitalin e kryeqytetit. Cilat janë organet e kryeqytetit? Ne kemi kuvendi i kryeqytetit, kryetari i kryeqytetit. Kuvendi i kryeqytetit ka të drejtë përpos kompetencave aktuale që i ka të krijojë edhe mekanizma të ri funksional, ka të drejtë të krijojë ndërmarrje komunale. Do të thotë që me ligjin për vetë qeverisit lokale, komunat e zakonshme nuk kanë pas të drejtë i kenë. Kryetarit i rriten kapacitetet në kuadër të kabinetit e tij, po ashtu kryetari ka të drejtë të lidhë marrëveshje buxhetore me qeverinë
Republikës Kosovës në varësisht prej projekteve që i ofron. E ka pronën e kryeqytetit, specifikisht do më thonë saktësohet prona e kryeqytetit. Kryeqytetit Republikës Kosovës, si që tha dhe në mënyrë shumë mirë e tha, ndoshta edhe kjo do të rritet, sepse është 4% e grandeve në total që do t'ju jepen gjitha komuna, kjo edhe mund të rritet, por me qenë se është, do më thonë, në fazën fillestare prapë se prapë gjatë amendamentimit besoj që do të ketë edhe ndryshime. Në tonësi, i tërë ky ligj i ka 21 nene dhe besoj që kryetari i arshëm cili do që të është, do ta ketë më të lehtë menaxhimin e gjitha resurseve që i ka kryeqytetit. Gjithsesi e përshëndes këtë projekt ligj. Edhe besoj që do ta votojmë bashkërisht pa dallime politike. Faleminderit shumë. Faleminderit, fjalën e ka zoti Sfesla. Gjelala e këtë po. Nderuar kryesues, duke marrë parasysh përvojën që kam pas në kryeqytet, do të thotë duke punu në kryeqytet, unë mendoj se ky ligj nuk është i mjaftueshëm, edhe pse është jashtëzakonisht i nevojshëm. Sidomos në pikën e çështjes së sigurisë, për shembull aty përmendet se kryetari i komunës ka të drejtë të propozoj 2 emra për emërimin e drejtorit të policisë së kryeqytetit, por nuk përmendet asësi se çfarë mund të bëj kryetari i komunës nëse nuk has në bashkëpunim pastaj ndërmjet komunës dhe policisë, meqense edhe ashtu ai drejtor do të jetë nën komandën e drejtorit të policisë. Do thotë nuk është udhës të përcaktohet jo vetëm çështja e emërimit, por po ashtu edhe çështja e suspendimit apo shkarkimit të këtij drejtorit. Tash kur po flasim për drejtorinë drejtorinë e policisë së kryeqytetit, kam përshtypjen se prej nivelit të drejtorisë së rajonit, tash po krijojmë edhe një drejtori e cila është pak më e vogël në aspektin territorial, por nuk jemi të qartë në lidhje me kompetencat dhe detyrat e kësaj drejtorie, përveç çështjes së emërimit, do të thotë çështjes së propozimit të kryetarit me 2 emra. Kur kemi të bëjmë për buxhetin, u përmend këto edhe më herët, unë plotësisht pajtohem se nuk korrespondon fare me nevojat apo obligimet që kryeqyteti ka, duke marrë parasysh numrin e banorëve dhe shërbimet apo detyrat që ka ndaj qytetarëve të vet, por edhe ndaj institucioneve qendrore si dhe të gjithë qytetarëve të cilët marrin shërbime nga kryeqyteti. Po ashtu, për mua nuk është e duhur pika ku thuhet ndërmarrjet publike lokale duhet të krijohen pas miratimit të 2/3 të asamblezëve të Kuvendit të Prishtinës, meqense kjo shumë shpesh nuk është zgjidhje, është mjet e blokadave të ndryshme bazuar në preferencat politike apo pazareve ditore, do thotë nuk është një instrument i cili do kryetar të kryeqytetit, qoftë tani qoftë të ardhmen, i lën durë të lira për të shërbyer qytetarit, e normalisht në kuadër të këtij shërbimit pastaj edhe t'ia përgjegjësinë për shërbimet e duhura apo për dështimin në ofrimin e këtyre shërbimeve të qytetarëve. Prandaj ritheksoj edhe një herë, është një ligj jashtëzakonisht i nevojshëm, fatkeqësisht shumë i vonshëm, por po ashtu nuk mendoj se i plotëson të gjitha ato nevoja të cilat kryeqyteti ka për të pasur një ligj për të. Faleminderit. Faleminderit, zoti Lutfi Zharku ka fjalën. Faleminderit nën kryetar, ministra nderuar, kolegë deputet. Disa çështje në lidhje me projekt ligjin që kanë bëjnë më shumë të natyrës pak edhe politike, por natyrisht edhe të rregullimit çështjes kryeqytetit. E para është e logjikshme se smujmë ik
apo të themi gjithë jemi pak subjektiv kur bisedojmë për këtë ligj, se prej 2007-ës ose qeveria ose Prishtina kur si janë konë partisë njëjtë. Kështu që është normale, themi që ku të bisedohet për këtë ligj, shiqohet edhe aspekti partijar. Do të kthejnë ato që janë 3 ligje që cenohen apo thjesht që preken, që nuk e shoh të arsyeshme, tu fillu prej ligjit policisë, ligjin për themelimin e ndërmarrjeve publike dhe e përmend në shumë shëndetësinë. Besoj se nuk ka nevojë të preket ligji për policinë që ketë një drejtori të posaçme për komunën e Prishtinës, kur kjo çështje mund të rregullohet shumë thjesht me nga ana e Ministrisë Punëve të Brendshme dhe natyrisht rregullimin nga ona e vetë policisë Kosovës, por që me një bashkëpunim shumë ato afërt mes komunave në rastin konkret dhe natyrisht edhe policisë Kosovës. Për mu, spaku nuk shoh asnjë arsye logjike pse duhet një komunë, në këtë rast Prishtina, me u përjashtu nga marrja e pëlqimit nga qeveria qendrore për themellimin e ndërmarrjeve lokale. Spaku nuk shoh arsye logjike, nëse ka diçka logjike në këtë çështje, kisha dash për dikuj spaku me ndëgju pse duhet një komunë për me u përjashtu nga marrja e pëlqimit për ndërmarrjet publike lokale. Nga aspekti politik, dorën zemrën, besoj se cenimi i këtynve ligjeve apo fillimi i rregullimit parcial sipas komuna mund të jetë precedent për raste tjera që në këtë rast nuk po i paragjykoj se çfarë mund të jenë në këtë situatë politike që e ka Kosova. Janë disa çështje që nuk besoj që është dashur të jenë hiç në ligj, për shkak se janë të rregulluar me ligjin për veçëverisje lokale, është organizimi i Kuvendit komunal, s'ka nevojë të jenë këtë ligj, dhe natyrisht çështja e këshilltarëve të kryetarit s'ka lidhje që me qenë ligj. Kjo është çështje tipike në kryetarit komunës, sa këshilltari ma, por nuk ka nevojë me qenë ligj për kryeqytetin, por as për asnjë komunë. Do të dalë pak të çështja e 17.7 nenit, ku thosë se lija e institucioneve qendrore do të me qenë Prishtinë, e kemi ministrin e kulturës këto, sa është një vendim i qeverisë, më duket që më u barë se lija e ministrisë kulturës më Prizren tash, s'di që shko me vepru qeveria në lidhje me këtë çështje. Ish dasht spaku me u koordinu para se me ardh ligji, është prap një nen për mu i palogjikshëm është obligimi për njoftim për ngjarje publike. Unë nuk di nëse nuk ka logjik me pas në ligj një obligim nëse nuk ka sankcion për mos respektim të atij obligimi. Çka nëse nuk e njofton kryetari i kryeqytetit qeverinë që e ka një ngjarje publike, apo çka nëse nuk e njofton qeveria kryetarin e Prishtinës për një ngjarje publike. Cili është sanksioni apo çka bëhet? Të mos ka logjik me pas një obligim nëse nuk ka sankcion. Te çështja e 4% të grantit shtesë për komuna, nuk po besoj që është mirë me pas një numër caktuar, një shifër caktuar. Unë po pajtoj me lumin që momentalisht kjo shifër është e vogël, por që ndoshta pas 5 apo 10 vite kjo shifër mund të jetë e madhe. Kjo i bie që një komunë, rastin konkret e ka komuna e Prishtinës, e ka një grant caktuar pavarësisht asaj se a ka nevojë për ato para, nuk ka nevojë për ato para. Kështu që në vend që të kemi një minimum për asaj, unë jam për caktimin e një forme tjetër apo një bashkëpunimi shumë ma me sanksionu një bashkëpunim mes komunës Prishtinës dhe rastin konkret po flasim për kryeqytetin, se sa që të jemi me shifra konkret. Në fond personalisht nuk jam bash i sigurt a kemi pas nevojë për këtë ligj, por që do të shohim. Faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka zoti Najt Hasani. Faleminderit Lënë Kryetar, përshëndetje Ministra. Në projektligjin për kryeqytetin e Kosovës Prishtinën, i cili është e drejtë kushtetuese dhe kërkesë e kushtetutës që themelohet një ligj për kryeqytetin, siç e kanë edhe kryeqytetet tjera të Evropës. Mendoj që në këtë projekt ligj nuk janë trajtuar ose nuk janë qartësuar gjanat për të cilat kërkohet. Unë e kam lexuar këtë projekt ligj, kam lexuar dhe materiale të tjera të cilat janë trajtuar pikërisht për këtë projekt ligj,
kam këshyrë dhe modelet e shteteve tjera cilët i kanë po ashtu ligjet për kryeqytetet dhe kam pas që ky ligj i joni është një kombinim i ligjeve të cilët nuk kanë mund të japin atë për cilën është kërku të nxjerrët ligji. Ky ligj më së pakti i ofrohet ligjit për kryeqytetin, më së pakti ka të drejta për kryeqytetin, ky ligj vetëm e jep një ligj për veçërisjen lokale dhe vetëm e trajton kryetarin e kryeqytetit si kryetar. Përndryshe, asgjë tjetër nuk ndryshon nga ligjet tjera. Me kompetencat e policisë, kompetencat e shëndetësisë, kompetencat e krijimin e ndërmarrjeve publike, edhe formën e organizimit zgjedhjes nën kryetarëve, këshilltarëve e tjerë. Mendoj që me projektligjin për kryeqytetin e Kosovës, Prishtinën, ne duhet kemi një model nga ligjet e shteteve të rajonit apo shteteve të Evropës që ta kemi si model dhe ta krijojmë sikur se e kanë ata. Ne nuk kemi nevojë të zbulojmë sikur që kanë bërë përpjekje të zbulojnë duke marrë ligj nga Gjermania, nga Berlini, duke marrë ligj nga Vjena, duke marrë ligj nga Slovenia, nga Kroacia, edhe askund nuk kanë mund të trajtojnë në formën e duhur. Për të pasur një ligj të mirëfillt, nuk është bërë as ndarja e niveleve të pushtetit në bashkësitë apo në komuna. Gjitha shtetet e kanë ndryshe. Do thotë ata kanë ndarë nivele, 2-3 nivele e kanë ndarë domthonë kryeqytetin. Ata kanë në disa komuna. Për shembull, bashkia e Tiranës i ka disa komuna të cilët ata krijojnë edhe bashkinë dhe kryetarin e bashkësive. Ose Shkupi që i ka 11 komuna, po ashtu e ka edhe kryetarin e Shkupit, ka nën kryetarin e Shkupit, i ka edhe kryetarët e komunave. Ka edhe formën e organizimit të policisë që është e nevojshme të ketë një drejtori, po jo një ndarje nga ligji për policinë. Po ashtu edhe për shëndetësinë, ata i kanë të përkufizuar drejt për drejt në formën që ligjit për shëndetësia i ndan ministria, i ndan këto certifikatat apo licencimet e tyre. Edhe ndërmarrjet publike, të ne është një problem vetëm ndërmarrje publike, krijimi i ndërmarrjeve të reja ose ndërmarrjeve ekzistuese, si edhe cilët kush do t'i trajtojë ato. A do të kenë pëlqime nga qeveria apo nuk do të kenë pëlqime nga qeveria. Çështja është Pallati i Rinisë, edhe kjo është një nga temat të cilët ka qenë pengesë sa herë të krijohet ky ligj për kryeqytetin e Kosovës. Edhe nëse Kuvendi i Kosovës, nëse qeveria e Kosovës duan ta kenë një projekt ligj të tillë të mirëfillt për një kryeqytet siç e kanë shtetet tjera, atëherë ata duhet të heqin ato brengat e tyre e kujt është prona. Prona e kryeqytetit është prona e kryeqytetit apo është prona e qeverisë? Apo është prona e agjencionit privatizimit e kujt? Po megjithatë, mendoj që Pallati i Rinisë i takon komunës Prishtinës dhe ai duhet menaxhojë me atë pallat për shkak se ajo është objektiv i zhvillimit të kryeqytetit dhe zhvillimit të kryeqytetit. Të tjerat janë elemente që unë kam biseduar edhe me Ministrinë e Pushtetit Lokal, kam biseduar edhe me kryeministrin, edhe me shumë pjesëmarrës që janë të interesuar, që ne duhet ta trajtojmë këtë ligj dhe ta marrim një nga modelet që ta zgjidhim një herë e mirë këtë çështje të kryeqytetit. Kryeqyteti i Kosovës i ka përfaqësi diplomatike, i ka studentët që përmendet dhe Shqipja, ka edhe të gjithë të tjerë të cilët janë këtu duhet të kenë një trajtim të veçantë. Trajtimi i veçantë është bërë edhe pikërisht me ngritjen e buxhetit me grandin për 4%, që do të thotë nga trajtimet të gjithë komunave të tjera. E tash ligji për veçërisjen lokale a duhet vlej për kryeqytetin, nëse vlen atëherë cili është dallimi mes ligjit për komunat të tjera dhe ligjit për kryeqytetin? Ligji për kryeqytetin duhet të jetë i veçantë dhe statusin juridik, po ashtu atëherë nuk do të jetë i barabartë me komunat të tjera. Nëse e kemi dhe e bëjmë të pabarabartë në këtë rast, komunën e Prishtinës e
e nxjerrim dhe bëjmë me ligj të veçantë për kryeqytetin, atëherë kemi një status juridik të ndryshe dhe ai 4% që grant që është, nuk është nga trajtimi i grantave për komunat që merret, po është shtesë grant vetëm për kryeqytetin për shkak përfaqësive diplomatike, organizimeve shtetërore, organizimeve tjera që do t'i merr mbrojtjen, sigurinë dhe shëndetësinë. Një nga çështjet tjera që është përmend këtu është po ashtu edhe çështja e një spitali rajonal ose spitali të Prishtinës, e cilët komunat të tjera e kanë, ndërsa Prishtina trajtohet me spitalin e klinikës dhe aty klinika sot është shndruar një klinik emergjente, domethënë spital emergjent nuk është një klinik që trajtohet ose që duhet trajtohet. Prandaj, krijimi i një spitali brenda klinikës apo jashtë klinikës, kudo ajo do të krijonte mundësinë që klinika universitare të jetë ajo që e ka emrin dhe autoritetin që duhet ta ketë. Prandaj, gjitha janë problemet të cilat duhet trajtohen. Besoj që në afat kohor që kemi në mbas rregullores Kuvendit mund ta trajtojmë, mund ta plotësojmë, mund ta ndryshojmë, varet nga vullneti të cilin e kanë deputetët, varet nga vullneti që ka qeveria, po ashtu edhe interesat e grupeve ose interesat grupore politike të cilet janë. Kosova ka nevojë për një ligj për kryeqytetin, edhe kryeqyteti ka nevojë për kompetenca që i kanë kryeqytetet tjera të Evropës. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka Dardan Sejdeu. I nderuar kryesues, të nderuar koleg, deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, të nderuar qytetarë të kryeqytetit të Republikës Kosovës. Në fakt, ky ligj është i vonuar. Dhe ka vite tashmë prej momentit kur është aprovu apo kur është votu kushtetuta e kësaj republike, jemi në pritje të ligjit për Prishtinën. Mendoj që ligji lën shumë hapësirë për diskutim dhe për të dëshiruar, por gjithashtu mendoj që është një nisje e mirë dhe e mbar, e vonuar, po e përsëris, për të zgjidhur disa prej problemeve fundamentale që i ka kryeqyteti i kësaj republike. E para më duhet, me që unë jam deputet për herë të parë, themi kështu, që ndrojnë sallë për herë të parë, këtu thuhet në opinion, ministër, thuhet në opinion për vlerësimin e ndikimit buxhetor nga organi propozues, dhe dikush, po supozoj nga Ministria Financave është bërë ky vlerësim, thot për të zbatuar ky ligj kushton 222 milion euro. Më poshtë thot 31 milion euro, për dikend që nuk është shumë i mirë, numra mendon që kostoja e zbatimit të këtij projekt ligji është plot 220 milion euro. Në fakt, edhe Lumiri e bëri një kalkulim të shpejt, nuk është kjo, është shumë më e vogël, pra 4% e grantit përgjithshëm buxhetor, e cila po kur e kalkulon këtu po del pak më e vogël. Si totali numrave ekzistues pa grant përgjithshëm. Tjetra, çka kisha pas dëshirë me trajtu është disa elemente. Komuna Prishtinës ka nevojë për polici komunale, si kryeqytet. Në Republikën e Kosovës, në kryeqyteti, rendi publik dhe siguria publike menaxhohet me një numër jashtëzakonisht vogël të policëve. Dhe kur po flas edhe për siguri publike, edhe për rend publik, nuk po mendoj vetëm për rregullim trafikut, e nuk po mendoj vetëm për parandalim dhe luftim të krimit, por po mendoj edhe për nevojat që i ka një kryeqytet si Prishtina, për të pas për krah vetës një polici komunale e cila sigurohet për me zbatu ligjin e kështu të ruhet rendi publik. Po e marr një shembull përshkrues. Nëse sot e kemi një ndërtim i cili fillon pa leje të organeve kompetente, inspektorati i komunës duhet paralajmëroj me një afat caktuar kohor policin, e policia më pastaj duhet ndaj resurse, e tek atëherë të bëhet intervenimi për me ndal një ndërtim. Dhe nëse paramendoni, si me thonë, dinamikën e ndërtimeve në Republikë Kosovës, 24 orë kogja shumë punë mundën me u kryu. Kështu që mendoj që vetëm në këtë përshkrim të vogël e shihni domosdoshmërinë që kryeqyteti ta ketë një polici komunale, e mos flas edhe për të uzurpime e trajtime të hapësirave publike, të cilat bëhen me shpejtësi maramendse e që bëhen edhe kështu, si me thonë, pa leje. Pra nevoja për polici komunale mendoj që është temë e cila duhet shqyrtu. Këtu në propozim flitet për një
si me thonë, vi hierarkike në kuadrë të policisë e Kosovës, e cila do t'ishte përgjegjëse për trajtimin e problemeve të sigurisë në komunë Prishtinës, por jo domosdoshmërisht edhe në, si me thonë, hierarkisht e lidhur drejt për drejt me komunën. Mendoj që kjo është tepër e rëndësishme. E dyta që duhet gjithashtu të shqyrtohet me këtë projekt ligj janë autorizimet për taksa shtesë që mund të përcaktoj komuna e Prishtinës apo mund të mendoj përcaktu komuna e Prishtinës. Ka shumë shembuj të kryeqyteteve edhe në rajon edhe Gjetiu që kryeqyteti cakton taksa shtesë duke u siguruar që ketë edhe një, themi kështu, të hyrë më të mirë për shërbimet që i jep. Tjetra që do ishte e rëndësishme të ketë ky ligj është që dispozitat për kredimarrje ministër, kryeqyteti mos të, të ketë mundësi më të mëdha, më lehtësuese për kredimarrje. Ligji për borxhet publike e trajton njëjtë si komunën e Parteshit si kryeqytetin. Dhe mendoj që këtu duhemi të gjejmë një hapësirë e cila i krijon kryeqytetit mundësi që të ecë përpara, sikurse që e kemi në ligj çështjen e ndërmarrjeve publike, duhet mendojmë mirë për çështjen e borxheve publike. Kapaciteti i kryeqytetit për të absorbu dhe për të trajtu borxh kredi është shumë më i madh e shumë më, si me thonë kështu, i mirë se sa shumica mos them gjata komunat tjera. Gjithashtu duhet sigurohemi që ligji për Prishtinën përveç diskutimeve që do i kemi në Kuvendin e Kosovës, tjetë, si me thonë, sa më shpejt i inkorporuar edhe në diskutimet financiare e buxhetore, me që sa më shumë zgjat procesi i diskutimit këtij ligji, aq më problem do i kemi ju si ministër këtë e dini, inkorporimin e kostos, ashtu si që keni përshkruar në buxhetet e ardhshme. Ky ligj në vetë rregullon shumë çështje që janë me rëndësi veçantë për Prishtinën, po e potencuan edhe disa kolegë deputet spitalin e qytetit. Mendoj që është e rëndësishme të kuptohet që dikon 85% të vizitave që bëhen në qendrat e mjekësisë familjare në komunë të Prishtinës nuk vazhdojnë në qendër klinike universitare, por një 15% zhvazhdon. E duke e pas parasysh që kemi mbi 1.200.000 vizita në vit, pra numri 15% e 1.200.000 vizitave është numri i madh i cili shkon në qendër klinike universitare, kështu që domosdoshmëria për një spital rajonal në Prishtinë është edhe imediate, edhe diçka që duhet të ecim përpara me, dhe ligji i Prishtinës besoj që na krijon këtë hapësirë. Gjithashtu themelimin e ndërmarrjeve publike, këtu kisha pas dëshirë që të kuptoj nga ata që e kanë draftuar ligjin apo edhe nga ministri përgjithës, sepse është vendos 2/3 e kuvendit komunal për themelimin e një ndërmarrje publike, a ka ndonjë logjik në këtë? Cilla është logjika? Dhe na thjesht sepse thuhet në nenin i cili ka të bëjë me themelimin e ndërmarrjeve publike që komuna Prishtinës ka drejt për themelu ndërmarrje publike dhe që për themelu një ndërmarrje publike duhen 2/3 e votës në kuvend komunal. Mendoj që këtë duhet sqaru pse duhet kështu, pse është vendosur kështu. Mendoj që një shumicë thjesht mjafton për të ecë përpara. Në fund ditës organizimi që e kemi me ligjin për veçqeverisje lokale në këtë republikë është kogja i qartë sa i përket kompetencave të kryetarit dhe të ekzekutivit, si dhe të kuvendit komunal. Në fund fare, më vije jashtëzakonisht mirë që kjo qeveri ka vazhdu me procedimin e këtij ligji me një afat kaq shpejt, e përgëzoj për këtë, sepse kemi pas qeverit kaluara që për vite tëra ndonë se e kanë pas në sirtar, nuk e kanë sjell para kuvendit. Ky ligj ka hapësirë për përmirësime, ka hapësirë për shtesa të cilat do ta bëjnë Prishtinën si kryeqytet më lehtë dhe më mirë të organizuar, por gjithsesi faleminderit për ecje të shpejtë, shpresoj që edhe me këtë ritëm do të vazhdojmë edhe me lexime tjera dhe aprovim e gjithsesi edhe buxhetim. Ju faleminderos. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Rugova. Faleminderit zoti kryesues, të nderuar kolegë deputet. Spari e mbështes dhe e përkrahi pa rezervë ardhjen e ligjit për kryeqytetin
të thjesht i kaloj procedurat të nevojshme sepse te e fundit kemi pasur obligim kushtetues. E kom analizuar mirë këtë ligj dhe në ato 21 nene që i ka ky ligj, më tepër ka aspekt përshkrues apo deskriptiv edhe të ligjeve që kanë bëjnë me pushtetin lokal. Janë atje disa nene të panevojshme që përshkruajnë organizimin e kuvendit komunal, përshkruajnë detyrat e kryetarit komunës, ato janë mirë dhe sakt precizuara në ligjet që kanë bëjnë për vetëqeverisin lokale. Unë dua të ndalem në 2-3 çështje kryesore. Duhet të precizojmë në këtë ligj, gjatë amendimit të më të tjeshëm, gjatë debatit me të gjitha fokus grupet e interesit, me qytetarët, po të involvojmë edhe njerëz të tjerë që kanë përvoja, sepse për herë parë po e draftojmë një ligj për kryeqytetin, thjesht, te aspekti i sigurisë, të mos bëjmë subordinim jo konform ligjit për policinë në këtë rast, apo edhe të qartësohet dhe të precizohet aspekti i ligjit bazik për shëndetësinë rreth spitalit të kryeqytetit. A është i nevojshëm në spitali kryeqytetit? Definitivisht që po, dhe unë vlerësoj që duhet ta amendojmë në mënyrë më precize sepse këtij ligji i duhen disa akte nënligjore apo udhëzime administrative, sepse vetëm po të bazohemi në nenet bazike të këtij ligji, ky ligj vështirë se do të gjej zbatim. Konsideroj që mungesë e këtij ligji janë zonat metropolitane të kryeqytetit, zonat me interes të veçantë zhvillimor për kryeqytetin, duke ditur që hapësira publike, zonat e tilla të nevojshme për zhvillimin e kryeqytetit, sepse ne nuk duhet të mendojmë vetëm për një mandat qeverisës, por duhet ta bëjmë një ligj që mendon, vlerëson dhe ka vizion për zhvillimin e kryeqytetit minimum për një 50 vite të ardhshme. Konsideroj që ne duhet të angazhohemi që në disa nenet këtij ligji të precizohen mbase edhe zonat të caktuara administrative që i subordinohen territorit të kryeqytetit. Po ashtu, duhet ta precizojmë sakt, pa të vërejtjet kolegëve deputet në organizimet e ndryshme të nivelit nacional që i bëjnë institucionet qendrore të vendit në kryeqytet. Domosdo duhet të ketë koordinim institucioni i presidentit, Kuvendi Republikës, qeveria, apo edhe ministrit e linjes për festat të ndryshme, për pritjet të ndryshme, për organizimet ndryshme të nivelit nacional. Absolutisht që duhet të ketë koordinim të mirë me të gjitha strukturat e kryeqytetit, duke fillu prej kryetarit dhe mekanizmave të tjerë. Në këtë kuptim, duhet këtë ligj mos ta shiqojmë përmes filtrave politik dhe partijak, apo edhe të fushatave të mundshme politike. Ne duhet ta shohim këtë ligj për kryeqytetin e vendit tonë si qendër politike, kulturore, diplomatike, universitare, të e fundit si adresa kryesore nacionale. Ju faleminderit. Zoti Kurteshi, Samive ka fjalën. Faleminderit Zoti Kryesues, të nderuara kolegë dhe kolegë deputet. Unë kam 2-3 çështje që dua t'i theksoj këtu. Çështja e parë është pikërisht kjo për cilën folën shumica e kolegëve dhe kolegëve këtu. Ne kemi një ligj që një projekt ligj, në vërtetë një tekst përpara që përpiqet të bëj një farë decentralizimi, tash po e themi, edhe kjo vun nga çështja kryesore, domethënë se decentralizimi te ne, decentralizimi demokratik dhe financiar, që nënkupton kompetenca për të mirën e bashkësisë, ajo shumë e vështirë të bëhet, sepse te ne është bërë një decentralizim, po ai vetëm ka qenë etnik edhe ka mbetë si i tillë. Në vend se të flitet këtu për caktimin, qartësimin dhe legalizimin e kompetencave
këtu flitet vetëm për mënyrën e kufizimit kompetencave. Kush a ka drejt kryeqyteti apo kryetari i qytetit caktoj caktoj drejtoritë policisë apo të propozoj kandidat për drejtor të një farë policie komunale apo jo. Në vend se të bëhet qartësimi edhe saksimi i kompetencave ligjore që është i domosdoshëm. Kjo është i domosdoshme. Bartja e kompetencave nuk mund të bëhet në mënyrë paushale. E kemi një drejtor ose se kemi një drejtor. Po e prekim ligjin për policinë ose s'po e prekim ligjin për policinë. Nuk ka ligj në Republikën e Kosovës dhe në asnjë vend tjetër që nuk ka ndërlidhje me ligje tjera. Prandaj gjitha këto duhet harmonizohen, po jo të kihet frikë, po e prekim një ligj, a guxoj me prek apo as guxoj me prek. Një kërkesë kushtetuese është krimi një ligji për kryeqytetin. Nëse kemi një kërkesë kushtetuese, gjitha ligjet duhet të harmonizohen edhe detyra e ligjit është të caktohen edhe të saktësohen kompetencat që subjektet e ndryshme apo personat e ndryshëm juridik i kanë në kuadër të ligjit. Kjo nuk bëhet. Kjo bëhet edhe më e rëndë kur e shohim domethënë se si përpilusti, hartusti këtij ligji shkruajnë për shembull sipas ligjeve përkatëse. Një ligj e ka për detyrë të caktoj sipas cilave ligje bartet ose kufizohet një kompetencë. Edhe ligji duhet të thuhet saktësisht, domethënë, cili është ligji, cili është numri i ligjit, edhe cilat kompetenca barten ose kufizohen bazë në ligji. Po jo në bazë të ligjeve përkatëse për ku e diun, për vetë qeverisë lokale apo ku më di çka. Ne kemi këtu edhe pjesë që janë kundër logjikës së shëndosh. Kemi norma për shembull te krimi i ndërmarrjeve publike. Edhe shohim për një herë kërkohet 2/3 e antarëve të Kuvendit. Asnjë arsyetim nuk ka pse po kërkokan 2/3 e antarëve të një kuvendi për krijimin e një kompanie publike. Nëse një legjislativ e ka për detyrë me punën e ekzekutivit, me kontrollu punën e ekzekutivit, këtu në vërtet i jepet një detyrë ekzekutive ose një detyrë primare që të lejoj ose të mos lejoj krijimin e një kompanie publike apo diçka tjetër, që vërtet nuk mund të kuptohet shumë lehtë. Ne kemi këtu edhe çështje të tjera, shumë vete hapën, domethënë çështjen e një kopjimi të shumë ligjeve në mënyrë të pa harmonizuar, vetëm çështje të caktuara janë kopjuar nga ligjet të caktuara edhe janë bërë bashkë në një tekst që mandej del i pakuptueshëm. Kjo mund të bëhet, domethënë, nëse merret për bazë spaku një ligj i një kryeqyteti. Ne duhet gëzohemi se po e bëjmë një ligj për një kryeqytet dhe po bëjmë kryeqytet bazuar në kushtetutë dhe në ligj. Mirë, po kjo duhet ta ketë një normë caktuar, po jo të marrim domethënë pjesë caktuara nga ligjet caktuara e të mos i harmonizojmë ato as me ato ligje, po të mos i harmonizojmë as me legjislacionin tonë. Unë pajtohem në fund se granti shuma prej 4% për një kryeqytet nga grantet që ndahen është jashtëzakonisht i vogël. Ne në Prishtinë e shohim se brenda ditës gravitojnë dikon 30 deri në 35.000 njerëz që punojnë në institucionet qeveritare, gravitojnë një numër jashtëzakonisht i madh i studentëve, edhe gjithë persona tjerë, këta janë gati si banorë të përhershëm, edhe gjithë persona tjerë që gravitojnë në Prishtinë, shpenzojnë në Prishtinë, kërkojnë shërbime në Prishtinë, gjatë tërë ditës, edhe mandej ndoshta largohen disa dhe mbeten këtu. Edhe nëse konsiderojmë se brenda ditës në qytetin e Prishtinës, po e them në kryeqytet, gravitojnë dikon rreth 1/3 e banorëve, domethënë, po Prishtina po ashtu ka
në dur ose në qarkullim 1/3 e gjitha mjeteve financiare të Republikës së Kosovës, unë mendoj kam bindjen se një grant prej 4%, ashtu si që është saktuar dhe si që thanë kolegë, që nuk arrin as shumën prej 8 milionëve, është jashtëzakonisht i kufizuar, edhe unë mendoj se është krejtësisht e pamundur që gjitha këto shërbime që kërkohen në nivelin e një kryeqyteti të kryhen vetëm me këto mjete. Unë kam bërë edhe një analizë gjusore dhe logjike të ligjit, edhe këto do t'i dërgoj në mënyrë të shkruar me rastin e hartimit të projekt ligjit, do më thonë për leximin e dytë. Faleminderit. Faleminderit. E funit është Besa Baftiu. Faleminderit kryesues, të nderuar kolegë deputet, nga diskutimet e deri tanishme për projekt ligjin për kryeqytetin, mu më erdhi mirë se që të gjithë pothuajse ata që diskutuan, po besoj se dhe ata të cilët nuk e morën fjalën janë të pajtimit se është një projekt ligj i vonuar për Prishtinën dhe është një projekt ligj që i duhet kryeqytetit tonë Prishtinës. Tek e fundja e kemi obligim kushtetues sepse neni 13 i Kushtetutës së Republikës Kosovës na obligon që kryeqyteti jon Prishtina të ketë status të veçantë me ligj të veçantë. Arsyeja që mora fjalën se u than diskutime të shumta nga dy deputetët, nga deputeti Zharku dhe nga deputeti Hasani, u tha se ky ligj kur është fjala te neni 7 që ka të bëjë me themelimin dhe spitalit të përgjithshëm të kryeqytetit, bie ndesh me ligjet tjera, gjithsesi me ligjin për shëndetësi. Unë po e them se ligji bazik i përshëndetësi, jo vetëm për kryeqytetin, mirë po e parashet që edhe qytetet e tjera mund të themelojnë spitalet e përgjithshme, konkretisht neni 20 i ligjit përshëndetësi thot, kujdesi dytësor shëndetësor mund të organizohet edhe në nivelin komunal me kërkesën e Kuvendit për katës komunal dhe në pajtim me vendimin e ministrit të shëndetësisë, që do të thotë se nuk ka të bëjë që ky ligji për kryeqytetin, kur ka të bëjë me nenin 7 për themelimin e spitalit të përgjithshëm, një spital që është më së i nevojshëm, sidomos për kryeqytetin, nuk bie ndesh për ligjin bazik të shëndetësisë. Ju falemnderit. Falemnderit. Atëherë s'ka tjetë diskutus, qeveria nuk ka në një vrejtje, nuk dëshon që të debatoj, po hymë në fazën e votimit në salën 79 deputet, ju lusë që të përgatitemi për votim 79 u bon 80, votojmë tani. Falenderit, kanë votuar 76 deputet, 67 janë për, 1 kundër, 8 abstenime. Konstatoj që Kuvendi miratoi në parim projekt ligji numër 06L012 për kryeqytetin e Republikës së Kosovës. Ngarkohet komisioni funksional me komisionit të përhershme që në afatin e paraparë me rregulloren e Kuvendit ta shqyrtojnë projekt ligjin dhe Kuvendit ja paraqesin raportet me rekomandime. Amandamentet i bojmë na që shdëni. Faleminderit. Atëherë shkojmë në pauzë dreke deri në ora 3.